Mirëmbrëma, nderuar televizionistë, ju flas nga studio emisionit Opinion si çdo të enjte në orën 21. Kryesia e Partisë Demokratike ka zyrtarizuar sot kandidaturat që do të konkurrojnë për kreun e Partisë Demokratike, për kreun e mbetur bosh nga largimi, pra nga deklarimi i dorëheqjes së kryetarit të kësaj partie, kryetarit historik të kësaj partie, njëri prej bashkëthemeluesve të partisë në vitin 1990, Sali Berishës, aktualisht kryeministër në detyrë i vendit. Dy kandidaturat kryesore që padyshim reale të përplasen janë ajo e Sokol Oldashit, ministri i Punëve Publike, Transporteve dhe Telekomunikacioneve, si dhe ajo e Lulzim Bashës, kryetari bashkisë së Tiranës. Gara midis tyre do të jetë në datën 22 korrik, por ndërkohë të dy kandidatët priten të zhvillojnë një fushat në të gjithë anëtarësinë e partisë, e cila numëron sipas dhënave zyrtare, përgjithsesi do ta specifikojmë rreth 100.000 anëtar. Emisioni sotëm do të jetë një intervistë që keni shkruar edhe nga ky moment në ekran me Sokol Oldashin, sikurse thash, njërin nga dy konkurrentët kryesorë për leadershipin e Partisë Demokratike, një intervistë fokusuar në një analizë të gjerë, vetëm tek platforma e tij, por tek analiza e humbjes së Partisë Demokratike në zgjedhjet e 23 qershorit, por përpara se të fillojmë me prezantimin e të ftuar, le të ndjekim një material filmik e cila është kronika e mbledhjes sot me kryesisë Partisë Demokratike dhe asaj që është vendosur atje për vijimin e mëtejshëm të garës midis zotit Oldashi dhe zotit Bashat, pak të dy konkurrusit kryesor. Pra le të ndjekim më njëherë kronikën dhe kthehemi më njëherë në transmetim të drejtë për drejtë në këtë intervistë me zotin Sokol Oldashi, sikurse thash, një nga dy garusit kryesor për leadershipin e Partisë Demokratike. Dy janë kandidaturat zyrtare që do të garojnë për kryetar të Partisë Demokratike. Kryetari Bashkisë Tiranës, Lulzim Basha, Ministri i Punëve Publike, Sokol Oldashi. Kryesia, paraqet para antarësisë, këto si kandidatura zyrtare të Partisë Demokratike. Sepse kandidaturat mund të jenë zyrtare të kryesisë, por mund të jenë pastaj dhe individuale. Kryesia e Partisë Demokratike ka shqyrtuar edhe dy kandidatura të tjera, atë të Astrid Sinana nga Dega e Fierit dhe Sokol Prekpajës nga Dega e Partisë Demokratike Tiranë. Për të konsideruar kandidatura zyrtare, ata duhet kenë mbështetjen e 15% të Këshillit Kombëtar ose të 1/3 të anëtarësisë së partisë. Kryesia mendoj që këta kanë të drejtë duke plotësuar rrugën që përcakton statuti për kandidaturë për ata që duan të dalin. Dhe në qofë sa ata i plotësojnë, i garantoj që do vendosen në lista. Kryetari në detyrë i Partisë Demokratike ka sqaruar edhe procedurat që do të çojë në zgjedhjen e kryetarit të ri. Krijohet një KQZ me 7 anëtarë dhe 2 ndihmësa, do kenë të dy kandidatët nga një anëtar në KQZ, u caktua data 22 për të bërë zgjedhjet e përgjithshme, për votimin e përgjithshëm për kryetarin e ri, liderin e ri, shoh një proces shumë dinjitos për Partinë Demokratike. Ditët janë më së mjaftueshme për fushat. Nuk po bëjmë fushat në një terren të panjohur, po bëjmë fushat strukturën e partisë, cilën e njoh shumë mirë. Dua të falenderoj kryesinë për vendimin që mori dhe jam i bindur që do të zhvillojmë një gardhi dinjitoze, shumë pozitive, e cila do të japë strukturës së Partisë Demokratike mundësinë që gjykojë dhe të arrijë në një vendim me votën e vetë të datës 22 korrik. Faleminderit. Do të pranoni rezultatin pas zgjedhjes? Sigurisht. Pyetja gjatë si duhet bërë. Kryesia ka marrë vendimin sot për zyrtarizimin e kandidaturave, natyrisht do të shpreh minjonin time për këtë vendim, si dhe të shpreh bindjen time që nga ky proces do të dalim më të vendosur dhe më të bashkuar. Faleminderit. Ju lutem edhe një pyetje që ja bëm zotit Oldashi, do ta pranoni rezultatin? Sigurisht po. Më parë gjatë mbledhjes së kryesisë Berisha tha se në këtë proces zgjedhor brenda partisë Këshilli Kombëtar ka transferuar pushtetin tek antarësia. Ai i kërkoi pikërisht bazës që të refuzojë çdo përpjekje për ndërhyrje në ndërgjegje. Berisha premtoi se prej tij nuk do të kishte asnjë lloj përpjekje. Antarë dhe antarë të Partisë Demokratike, të refuzoni me përshmim çdo lloj ndërhyrje në ndërgjegjen tuaj. Të çdo lloj dhe cili do. Përpjekje të dështuara bën nga segmentet caktuara të atyre që kontrollojnë mediat, nga të huaj sharlatan, harrojnë që kur tentojnë të ndërhyjnë në këtë mënyrë janë thjesht një gjel në pleh dhe asgjë tjetër. Nga Sali Berisha nuk keni asnjë përpjekje. Kryetari në detyrë i Partisë Demokratike ka kërkuar nga Këshilli Kombëtar që lideri të ri të partisë t'i jepet kompetence plot që të zgjidhë ekipin e tij me të cilin do të përpiqet të kthejë këtë parti në qeverisë të vendit. Ai që do zgjidhet nga antarësia e partisë, atij ne do të japim dritën jeshile të propozoj forumeve ekipin që ai mendon se na çon më shpejt në pushtet. Të zgjedhim liderin një herë pastaj të ecim në
në kompletimin e leadershipit në tërësi. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë në këtë intervistë me zotin Sokol Oldashi, një nga dy kandidatët kryesor, ndoshta edhe vetëm të Real për leadershipin e Partisë Demokratike. Zoti Oldashi, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Duket disi e vështirë nga një këndvështrim shumë prej shikuesve dhe atyre që ndoqën postimin tim në Facebook në faqen Opinion TV Klan që është në këtë moment. Ju duket pak e çuditshme që dikush mund zëvendësoj Sali Berishën. Dhe është krejtësisht normale, për arsye se është një nga themeluesit mbrëmjen në mëngjesin e 12 dhjetorit vitit 1990, kryetar partie që prej 14 shkurtit vitit 1991, njeriu që edhe kur nuk ka qenë kryetar partie, de facto ka qenë ai kryetari i partisë. Në fakt, marrësh vendimin për të zëvendësuar Sali Berishën, a duket pak ndërmarrje, s'po them e pamundur, po gati-gati? Nuk besoj që... Sot dhe thosha në i fjallë në shumë, nuk po? Nuk besoj që asë unë, po nuk besoj që asë Zoti Basha, i kemi yrë kësaj gare me idem për të zëvendësuar Sali Berishën, sepse Sali Berisha është aty, është në Partinë Demokratike, po me vendimin, leadershipin. Me vendimin e ti, me vullnetin e ti, fort ka deklaruar dorëheqjen nga funksioni kryetarit dhe nga postet e tjera drejtuese të PD. Ç'do të thonë është aty? Po thoni që nëse ju apo Zoti Basha bëni kryetar, Zoti Berisha do jetë prapë kryetari i partisë. Nuk po them këtë. Do ngjaje ajo që ka ndodhur me Zotin Selam, me Zotin Shehu apo? Nuk po them këtë, por po bëj një dallim që Zoti Berisha është në PD, nuk është një largim siç ndodhi në rastin po themi Zoti Nana në 2005 që iku nga Partia Socialiste dhe për por mbeti deputeti i Partisë Socialiste ende për kohë të gjatë nuk u shfaq. Zoti Berisha është pjesë e Partisë Demokratike nga dita që ka vendosur të japi dorëheqjen. Pra, po ti referojmë deklaratës së tij, Berisha tha që do të jem pjesë e Partisë Demokratike. Pra, gara ku kemi hyrë qoftë unë dhe besoj edhe Zoti Basha është dakord në këtë pikë që gara ku ne kemi hyrë nuk synon zëvendësimin e Berishës. Jo, si në zëvendësimin e kryetarit Partisë Demokratike, Zotë Oldashit mbetur bosh. Sigurisht. Dhe ky kryetar, si do të thënë, asocioi shumë me figurën e Zotit Berisha. Atëherë, sepse Berisha është themelues i Partisë Demokratike, ka qenë lideri i Partisë Demokratike për 23 vjet rresht. Dhe nga kjo pikpamje është shumë e vështirë të mëtosh të plotësosh figurën e Berishës në krye të Partisë Demokratike, por nga ana tjetër duhet modestisht të pranojmë që Partia Demokratike në këtë moment ka nevojë për një leadership të ri. Forumet e saj kanë vendosur vetë Zoti Berisha është të rregjur. Po, pra ka nevojë për një leadership të ri. Forumet kanë vendosur të hapin një garë. Partia Demokratike ka nevojë për një garë. Ju pse kandidoni për këtë garë? Atëherë, në fakt po ju jep në fakt të zëvendësosh Berishën që është një lider shumë i vështirë për cilën sapo folëm, të marrësh një parti të shpartalluar nga këto zgjedhje, e cila ka dalë në një minimum të mundshëm, siç nuk ka ndodhur as në vitin 2001. Dhe e treta, të kesh përballë një majorancë jo vetëm me 84 mandate, por edhe me dy njerëz shumë fortë si janë Zoti Rama dhe Zoti Meta. Në fakt nuk do jepja pikërisht përgjigjen e kësaj, pa ditur pyetjen, por do jepja përgjigjen e kësaj që ju po më pyesni që Partia Demokratike është në një moment të rëndësishëm të vetin, vjen pas një humbje në zgjedhjet elektorale të 23 qershorit, një humbje e pasuar nga dorëheqja e kryetarit të Partisë Demokratike, Zotit Berisha, po themi liderit historik. Jo thjesht kryetar, por lider historik. Lider historik dhe i padiskutueshëm i kësaj partie për 23 vjet rresht. Njeriu pra, që mendonte për të mirë dhe për të keq për këtë parti. Është një moment i vështirë dhe janë futur kësaj gare me të gjithë dëshirën që të jap kontributin tim në këtë moment të vështirë të kësaj partie. Pasi jam konsultuar me shumë nga kolegët e mi në kryesinë e partisë, pasi jam konsultuar me shumë kryetarin. Përfshi Zotin Berisha. Sigurisht, dhe unë kam deklaruar. Si ka qenë shpallë, reagimi ti në momentin që jeni takuar? Reagimi, do më thënë, duke hequr pjesën private të bisedës, do të thoj, jo, flas pjesa që po, do të thoj që reagimi Zotit Berisha ka qenë ai që është bërë dhe publik. Berisha është njëri që e ka bërë publik që ndrimin e vetë, dhe ka qenë që, Sokol, kjo është një garë në cilën unë do të ri jashtë. Po të kisha pasur para pëlqime, do t'i kisha shprehur në kryesi, do t'i kisha shprehur në forume, do t'i kisha sugjeruar forumeve, nuk kam as para pëlqime, as mos pëlqime në këtë garë, dhe kjo është një garë e hapur. Të njëjtën gjë Berisha e ka deklaruar në kryesi, e ka deklaruar para medjave. Është një garë e hapur që do thotë keni shanse ta fitoni Zoti Oldashi? Sigurisht, unë kam hyrë në garë për ta fituar. Kam hyrë në garë për ta fituar, sepse në garë nuk hyet për të humbur. Ka shumë raste fituar, që nuk mbaj mend Zoti Berisha gjithmonë bënte garë me figurat e Partisë Demokratike dhe fitonte. Po s'po konkuroj me Zotin Berisha. Ju kujtoj për shembull, nuk po konkuroj. Do t'ju kujtoj emrat atë që konkuroni. Nuk po konkuroj me Zotin Berisha. E parë, edhe më lini ta shtjelloj, domethënë vendosa ti hyj kësaj gare mbas konsultimeve që bëra me gjithë kolegët e mi në PD,
sepse mendoj që në radhë të parë Partia Demokratike intereson një garë. I vlen një garë për të revitalizuar të gjithë mekanizmat e Partisë Demokratike. Nuk jam dakord me ju që Partia Demokratike është një parti e shpartalluar. Jo, thash doli nga zgjedhjet, nuk është parti e shpartalluar, por kundrazia është një forcë politike, forca kryesore e zgjatës dhe shumë e rëndësishme. Forcë politike shumë e madhe, thash në parlament me numrin më të vitale, me potencial njerëzor të jashtëzakonshëm, një forcë që ka qeverisur Shqipërinë për 8 vjet dhe që janë unë besoj për 13 vjet Shqipërinë, duke futur edhe 5 vjeçarin e parë në 92 në 97. Po 8 vitet e fundit rresht. Më shumë se çdo forcë tjetër politike në Shqipëri. Po flas për 8 vitet e fundit. Ka një potencial të jashtëzakonshëm njerëzor, është një forcë që unë kam bindjen më absolute që mund të ringrihet shumë shpejt, pavarësisht numrave në parlament dhe të kthehet në një majorancë morale të qytetarëve shqiptarë. Në fakt kam përshtypjen se doja të pyesja pak më vonë për atë që lidhet me platformën tuaj për kandidimin, raportet me liderët, me drejtues të tjerë Partisë Demokratike, qoftë me zotin Bash apo shoh pak sloganin tuaj fillim i ri, bashk rikthehemi shpejt. Bashk rikthehemi shpejt, duket si ai defekt teknik, rifillojmë së shpejti. Rifillojmë së shpejti. A mos ju duket, mos mendoni që kjo humbje Partisë Demokratike ka qenë një lloj defekti që s'ka funksionuar apo në fakt ka qenë një humbje e mirëfillt. Ajo bashk, nuk e di se si e keni interpretuar ju. Bashk rikthehemi shpejt. Ideja është por ajo bashk është e dy kuptimit. Bashk ju me Bashën apo bashk do të thotë ju pa Bashën. Bashk do të thotë në radh të parë Partia Demokratike Bashk. Partia Demokratike në të gjithë potencialin e vet. Rreziku i çarjes si nuk duhet të ekzistojë sipas jush. Dhe së dyti do të thotë Partia Demokratike Bashk me mua. Si kjo fotoja këtu. Jo, thash, së dyti Partia Demokratike Bashk me mua. Zoti Oldashi, të futem pak tek analiza e zgjedhjeve me qenë se nuk u bë ka pasur disa pretendime sipas cilave analiza e zgjedhjeve duhet bërë para garës parti, por ky është një vendim i partisë. Dëgjova sot dhe zotin Shehi që po flis, zotin Dashami Shehi që po fliste në ABC News, që po ashtu thoshte ndoshta pati pak nxitim, analiza duhet bërë përpara. Zoti Rusmali ka thënë po ashtu, dua të bëj disa pyetje që lidhen me zgjedhjet dhe shpresoj të jeni sa më konciz dhe i drejtë për drejtë. E para, çfarë ndodhi me Partinë Demokratike në këto zgjedhje, zoti Oldashi? Kam pyetur pothuajse drejtuesit kryesor të partisë, askush nuk më jap një përgjigje të saktë, por jo bëj publikisht të pyetje. Çfarë ka ndodhur me Partinë Demokratike? Partia Demokratike zhvillon një fushatë shumë të mirë, një fushatë që unë do të thoja nga strukturat e veta, ka qenë ndoshta më e mira e bërë ndonjëherë. Flas nga strukturat e Partisë Demokratike. Po thonë në organizimin e Partisë Demokratike. Në organizimin e Partisë Demokratike ka qenë një fushatë për mendimin tim më e mira. E prisni që do humbni ti personalisht para kam parë përgjigjen më ekselent të dhënë nga strukturat, pavarësisht rezultatit dhe unë gjeras. Ju e prisni rezultatin? Jo, këtën vërtetën nuk e prisë. Nuk e prisë. Si mund tjetë ekselen dhe një fushat, ku ju s'keni kuptuar asë gjithë që jo, me po flasë për një, po flasë për një element tjetër. Po flasë i struktura, reagoj shumë mirë dhe me një dëshirë të jashtë zakonshme për të punuar dhe për të përcjellë mesajin tonë. Nga ana tjetër, nuk e prisja këtë rezultat, por duhet pranojmë që sondazhet tona kishe një masë për 20% zgjesish të pavendosur. Po. Gjë që e bënte pritshmërinë vulnerabile, e bënte të pasigurt. Por ndërkohë keni humbur. Sepse 20% të pa vendosur është një marsh i madh. Shumë i lartë, po i till ka qenë gjitha zgjedhjet. Ndërkohë keni humbur midis 20 dhe 25%. Keni humbur 10% votuesve tuaj, zoti Oldashi, nga 2009 në 2013. Çfarë ka ndodhur? Keni zbritur nga 40 në 30% në rang vendin, nuk po them që është rritur lësia e tjera, po po them çfarë ka ndodhur? Çfarë emri vini ju pse? Atëherë duke se mendoj që kjo analizë është domosdoshme edhe për të zgjedhur kryetarin e partisë. Duke lënë më njëan ose duke konsideruar paraprakisht, po themi, momentet e fushatës, po themi, qoftë premtimet e egzageruar të Ramës, apo qoftë... Rama nuk është rritur në votat e ti. Qoftë... Është bilan... aty ku ka qenë. Qoftë, po themi, krasim me premtimet tona, që ishën shumë reale dhe shumë të realizushme. Unë besoj që ka pasur dhe një element tjetër, që i ka kushtuar shumë Partisë Demokratike. Që ka qenë? Dhe kjo element ka qenë mosgoditja politikisht e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Përse është marrë ky vendim? Ishte vendimi i partisë apo ishte strategji apo ishte nga ato gjëra që ndodhin këmbë sipër? Nuk ka qenë një vendim i partisë, nuk ka qenë asnjë strategji e mirëqen. Por mosgoditja e LSI-s për mua rezulton të ketë qenë një gabim. Përse s'është goditur LSI-a? Ju keni pasur marrëdhënie të tensionuara me LSI-n. Pse nuk e keni goditur në qarkun tuaj? Jo, ju them, derisa s'ka pasur vendim partie. Sepse ndoshta për zakon elektoral, ne përqendruam të gjithë fokusin tonë te Partia Socialiste. Ndërkohë neglizhuam një faktor të smajtës, i cili kishte qenë koalicion me ne deri ditën e zgjedhjeve, deri në 1 prill, dhe që ishte Lëvizja Socialiste për Integrim. Nëse referohemi qarkut të Kuksit,
ku për shkak të një lëvizje lokale të kryetarit të bashkisë, drejtuesi i grupit punës të Partisë Demokratike, u detyrua që ta fokusonte më shumë fushatën tek LSI-ja, sesa tek PS-ja, ose të trajtonte barabartë. U ruajt rezultati, aty ku ne u fokusuam, dhe kjo ndodhi në gjithë pjesën tjetër të vendit, kryesisht te PS-ja, dhe as pak te LSI-ja, rezultati çdoi. Pra do thot, ne patëm rënje. Dhe po të shikosh raportet elektorale, në shifrat e votave, kemi vërtet një rritje, jo shumë të madhe të Partisë Socialiste, por ndërkohë... Rritje 0.4%, është pa ndjeshme. Kemi rritje të vogël të Partisë Socialiste, por ndërkohë kemi rritje të LSI-s, e cila ka ngrënë nga elektorati PD-s. I Partisë Demokratike. Pra ju po thoni që ka qenë strategji e gabuar elektorale dhe jo frym kunder qeverisë suaj, zoti Odashi? Duhet të them diçka. Ky është një opinion i imi, sepse për të arritur një konkluzion final, do duhet që të bëhet një shoshitje në të gjitha nivellet e partisë. Do të bëhet më njëherë pasi të mbyllet gara për kryetarin e Partisë Demokratike dhe të fillojë riorganizimi. Bashkë me riorganizimin e partisë do të bëhet analiza e... Pra në analizën tuaj personale është strategji e gabuar dhe jo një vot kundër e shqiptarëve për qeverisjen tuaj, zoti Oldashi? Sigurisht që mund të ketë pasur dhe themi një lloj lodhje nga qeverisja, por nuk besoj të ketë pas një vot. Në interpretimin tim nuk ka një vot masive kundër, për shkak se kjo është një qeveri që ka një bilanc të jashtëzakonshëm. Dhe këtë duhet ta pranojmë, këtë pranojnë në bilanc kundërshtar të qeverisjes 2005-2009, zoti Oldashi? Flas për qeverisjen 2005-2013. Në qeverisjen 2005-2009 kemi vërtet një bilanc shumë të madh, elementi kryesor i cilës është rruga që lidh Shqipërinë me Kosovën. Por ndërkohë dhe shumë aktivitete tjera antarësimi NATO, patjetër antarësimi NATO, premtimi prekjen e vizave që u dha që para zgjedhjeve, por ndërkohë, nga 2009 deri 2013 kemi prapë një bilanc shumë të madh, që është një bilanc lokal. Do të thotë nuk ka komunë bashkitë këtij vendi, po? Ku ne mos kemi investime madhore. Pra, nuk besoj në interpretimin tim nuk ka pasur. Ne mendoni që performanca 2005-2009 e qeverisë ka qenë më e mirë se ajo 2009-2013? Besoj që po. Dhe dërsa ju në një performancë më të mirë, po, nuk kaluat limitin e 70 mandate, pse mendoni që në një performancë më dobët do fitoni zgjedhjet? Atëherë, unë besoj që 2005-2009 ka pasur një performancë shumë të mirë. Po këtë jemi dakord gjithë. Besoj që ka qenë qeveria më e mirë që ka pasur Shqipëria ndonjëherë. Po, ajo 4 vjeçar po dyshim. Ndërkohë, ky komponent në analizën time u kompromitua nga pjesëmarrja e LSI-s në qeverisje. Që ishte po kaq e domosdoshme. Sepse sepse ju nuk bëni përfaqësuesit e LSI-s në qeverisje nuk ju përgjigjen dot ritmit dhe koherencës qeverisë të Partisë Demokratike. Atëherë pse e mbajtët koalicion me LSI-n, zoti Oldashi? Sepse me kosto për qeverisjen e vendit? Sepse rezultati elektoral i zgjedhjeve 2009 ishte ky, Partia Demokratike me 70 mandate dhe ne nuk mund të hynim në aventurë ta fusim vendin në zgjedhje pas zgjedhje, por pranuam në mënyrë besoj të qartë dhe të mençur të ndërtonim një koalicion me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Fakti është që segmentet qeverisë të Lëvizjes Socialiste për Integrim nuk morën dot kur ritmin dhe kohezionin e segmenteve qeverisë të Partisë Demokratike. Ky është një opinion që arrini tani, zoti Oldashi, që LSI-ja është përballë jush, pra në kampin tjetër, apo ju e keni thënë edhe gjatë kohës që keni qenë qeverisje? Ky është një opinion që unë e kam pasur. Se trimërimi pasi ndodh gjëja jo, në kryesh nuk është. Ky është një opinion që unë e kam pasur. Ja keni shprehur kryeministrit të Shqipërisë këtë? E kam shprehur në të gjitha bisedat që ne kemi zhvilluar brenda forumeve të Partisë Demokratike, por edhe në takime informale që kemi zhvilluar me kolegët e mi. Sondazhet që kemi në dispozicion rrëfejnë që ju keni një rënje të ndjeshme në fushatë, që nga momenti i bashkimit LSI-s me PS-n, performanca e Partisë Demokratike ose mbështetja e Partisë Demokratike ka ardhur në rënje. A keni një përgjigje për këtë, zoti Oldashi? Kjo është përgjigja. Thjesht mosgoditja e LSI-s i dha Lëvizjes Socialiste për Integrim terrenin për të luajtur me votuesin pragmatik. Ju nuk e morët të sinjal? Për fat struktura tuaj nuk e dhan këtë sinjal. Ju që ishit në bazë nuk e kuptuat këtë sinjal. Pra ju keni hyrë në zgjedhje pa kuptuar realisht se çfarë po ndodhte. Nuk është se kemi hyrë në zgjedhje pa kuptuar se çfarë ndodhte. Nëse i referohemi javëve të fundit të fushatës, sepse këto janë 6 javë të fundit të fushatës kryesisht. Së pari nuk e marr të mirë qen arsyetimin apo sondazhin sipas cilit ne kemi rënë çdo mund t'ju anxhep ndonë po s'është ky thelbi. Dakor, sondazhet kanë trendet e tyre, ju nuk keni pasur deficiencat e tyre. Por unë besoj që ky faktor që ju përmend ka ndikuar. Po është akoma më e rëndë nëse ju keni pasur probleme që përpara dhe si keni evidentuar. Çfarë problemesh? Që do thotë, nëse ju keni qenë ndjeshëm mbas dy forcave politike, PS-s dhe LSI-s përpara, pra nuk ka qenë një rënje e fushatës e 6 javëve të fundit, do thotë që ju keni hyrë në fushatë pa e kuptuar që nuk ishit mirë
në raport me publikun. Sondazhet që kishim ne, na jepnin, ajo që, na, që ishte shqetësuese ishte që jepte një marzh votusish për 20% është pavendosur. I cili në vitin 2011 rezultoi që ishte i gjithë i për të majtën. Gjithsesi, po. Në 2013. 2011 rezultoi e njëjta gjë, votusit e pavendosur duhet të spostoheshin të gjithë nga e majta në bazë sondazheve që të jepnin rezultatin e barazimit në Tiranë dhe rezultatet në gjithë Shqipërinë. Pra nuk ishte fenomen i ri. Kalëm 2011-2012 është tjetër histori. Në 2013, pra, unë besoj që kjo ne na dëmtoi. Sigurisht kjo kombinohet pastaj me faktorë të tjerë që janë më minorë. Nëse unë ju them, përveç nëse cilët janë problemet kryesore që ju keni pas në këtë fushatë dhe në këto zgjedhje që ju kanë bërë të humni ose të arrini këtë rezultat. Veç mosgoditjes LSI-s dhe strategjisë gabuar në komportim në raportin e të. Mund të ketë pasur kosto qeverisë të niveleve të ndryshme. Pra po them, po ti referohem sepse duhet kemi parasysh një gjë zotë Fëziu. Fushatat janë përqendruar në qarqe të ndryshme dhe qarqet të ndryshme kanë specifika të ndryshme. Mundet që por goditja juaj me festim Kuksit ka qenë e shtrirë në mënyrë të njëtrajtshme në gjithë Shqipërinë. Mundet që kjo që them unë të jetë përqendruar në qarkun e Fierit, sepse në qarkun e Fierit edhe balanca e pushtetit brenda koalicionit ka qenë ndryshme. A jeni surprizuar me rezultatin e Fierit? Rezultatet e 2009-s nxirrin Fierin 9-7. Relativisht. Çto më thon relativisht? Relativisht. Ju e prisnit 11 relativisht. Jo, rezultati që un prisja të kisha në Fierin sondazhi ishte konfirmimi i rezultatit të 2009-s 10-6. 10-6. Pra keni vetëm një shmangje, e cila ndodhi në gjithë Shqipërinë dhe si ishte më një problem. Oh. Cili ishte problemi specifik i Fierit? Atëherë problemi specifik i Fierit në vijim të asaj që un thash është që në nivelin lokal koalicioni ka qeverisë ka pasur një porcion shumë të madh të pushtetit i cili është administruar jo mirë. Prandaj unë ndjej këtë LSI-s mundet që në qarqe të tjera analiza të jetë ndryshme. Po. Nuk marr dot përsipër të bëj analizën e të 12 qarqeve të vendit sepse është ende herët. Është një analizë të cilës duhet i nështrohen strukturat e partisë për të kuptuar realisht se çfarë ka ndodhur në Fier, çfarë ka ndodhur në Vlorë, çfarë ka ndodhur në Shkodër, çfarë ka ndodhur në Tiranë, çfarë ka ndodhur në Berat, çfarë ka ndodhur në Kukës. Pra, qarqe të ndryshme kanë specifika të ndryshme. Analiza ime niset nga disa dhëna tërësore në shkallë vendi, por dhe nga ajo që unë kam përjetuar lokalisht në qarkun e Fierit si drejtues i grupit. Pra që do thotë ju keni perceptimin tuaj personal, por nuk jeni ulur që të bëni një analizë dhe të ballafaqoni opinionet tuaja edhe me të gjithë drejtuesit e qarqeve të tjera. Sigurisht jam ulur me kolegët e mi, jam ulur me Patozin, jam ulur me Topallin, jam ulur me Bashën, jam ulur me Bregun, jam ulur me Rulin, me të gjithë anëtarët e kryesisë, jam ulur me shumë nga anëtarët e kryesisë, kemi folur kemi shkëmbyer opinionet tona për atë se si shkoi ky proces zgjedhor. Zoti Oldashi, duket se kryetari i partisë, pra lideri historik që quajtëm, me një gest prej gentlemani e mori gjithë humbjen mbi vete, e mori përgjegjësinë mbi vete dhe nuk lejoi as të ketë një diskutim kush ka apo kush s'ka përgjegjësi në parti. Pra tha, jam përgjegjësun, ju vazhdoni më tej, un po të rriqem. Thelbi pyetjes është kush ka tjetër përgjegjësi veç veçës. Të gjithë. Të gjithë zotë, të gjithë. Edhe ju që kërkoni tani të merrni leadershipin e partisë. Të gjithë ne. Cila është përgjegjësia juaj personale? Ne ju themun, të gjithë ne që kemi qenë drejtues shtabeve elektorale në qarqe kemi përgjegjësinë tonë për këtë rezultat. Të gjithë ne që jemi anëtarë të kryesisë së Partisë Demokratike kemi përgjegjësinë tonë për këtë rezultat. Nuk mundet të jemi vetëm pjesë e meritave të PD-s, jemi patjetër pjesë edhe e mëkateve. Padyshim. Jemi pjesë edhe rezultateve që nuk morën. Merita dhe mëkatet nuk ndahen as shumë. Kështu që patjetër që jemi përgjegjës edhe ne. Zoti Berisha me një gest do të thoja zemërgjer, mori përsi për të gjitha ato që nuk ishin vetëm tijat. Dhe që në fakt analiza duhet ngarkonte me përgjegjësi se cilin, si pas përgjegjësi si kishtë dhe vetëm kryetarë. Ne kemi patjetër përgjegjësi, kemi drejtuar shtabit elektorale, kemi administruar pushtetin e Partisë Demokratike për 8 vjetë, dhe kemi përgjegjësinë tonë të gjithë nga i pari dhe i fundit. A ishte një problem? Të vetmit që nuk kanë përgjegjësinë këtë mes janë militantët e thjeshtë të partisë, ata që rropaten fushat në fushat. A dhe sidomos ata që nuk përfituan asgjë nga këtë vjeçar. Dhe vazhduan mbeten militantë. Veçanërisht ata që vazhdojnë mbeten militantë të Partisë Demokratike pas një interes. Zoti Oldashi, a ishte një problem për qeverisën e Partisë Demokratike që 6-7 veta qëndruan ministra prej 8 vjetësh, duke krijuar dhe një lodhje qoftë dhe vizive të publiku? 8 vjet lodhe dhe Mesi, jo ministrat e Partisë Demokratike. Nuk besoj se ka një recetë për këtë. Ndoshta nuk do të kishte qenë keq që të kishte pasur një po themi lëvizje në socje, mendoj që ndoshta të kishte qenë mirë kishte pas një refresh. Mundi kishte bërë mirë qeverisë, jo vetëm në nivelin e ministrave, por edhe në nivelin e drejtorëve, po, të drejtorive që janë drejtoritë qendrore që janë krijuara me ligj, por veçanërisht në nivelin e drejtorive lokale. Tani duhet pranojmë faktin që patëm dy fenomene. Po. Duke parë
diferencën e madhe që kishte në mënyrën si qeverisnin zyrtarët e PD-s. Po flas në nivel lokal tani dhe zyrtarët e LSI-s absolutisht parë një ndikim negativ kjo gjë. Po ju e bëtë më kushtjenës në ndatë pushtetin e para, një sekund, e dyta, pati dhe prej zyrtarëve tanë që dëshmuan një loj velje me pushtetin. Shkëputën lidhjet, nuk ishin më këmbët në tokë, dhe nga njerë duhet kemi parasysh që ministri apo kryeministri për një qytetar që ka një problem personal dhe që i zgjidhet në nivel lokal, nuk është më Sali Berisha apo Sokol Oldashi apo Ridvan Bode apo tjetëri apo tjetëri, por është ai drejtori lokal që ndoshta ndonjëherë nuk e pret mirë, që ndoshta ndonjëherë nuk i zgjidh punën siç duhet, për të mos thënë që ndonjëherë mundet edhe të tregoj shenjë arrogance. Pra, janë të gjithë një mori faktorësh që kontribuojnë. Prandaj them që kur them që jemi përgjegjës të gjithë, jemi përgjegjës të gjithë ne që kemi administruar pushtet nga niveli më i thjeshtë deri tek niveli më i lartë. Të vetmit që janë militantët. Tani këto do ta përsërisni disa herë ose në ngardhë këta militantë ju votojnë. Nuk do ta përsërisni. Si shpjegohet që LSI-a, pra gjysma që 20% e qeverisjes që nuk e ndoqi dot ritmin e qeverisjes, që ngeci në ritmin që kishte pjesa tjetër e qeverisjes, shkoi nga 4 mandate në 17. Ndërkohë që PD-ja që ka qeverisur mirë sipas jush, shkoi nga 70 mandate në një 40 e ca tani duke hequr edhe këto partitë alate. Nëse i kthehemi pak minuta më parë pyetjes që ju më bëni, unë thash që LSI-ja sulmoi pjesën pragmatiste të elektoratit. Dhe luajti jo atë që gjykon performancën e qeverisjes, por që gjykon thjesht në mënyrë pragmatike. Luajti mençurisht duke përhapur idenë që cilido që të jetë, cilido që të fitojë ne do të jemi pushtet. Këto zgjedhje ka një tezë tjetër zoti Oldashi që mungoi morali si nga ana e Partisë Socialiste, e cila bashkuar me LSI-n një pjesë qeverisjes, si nga Partia Demokratike që qëndrojnë pushtetën det 2-3 muaj me vota socialistësh dhe përfshiu 3 socialistë, pa 3 deputet ish socialist në listat e saj. A është ky një cënim i moralit me cilin zakonisht është mbështetur Partia Demokratike? Atëre, pra, a ishte një problem në zhdukja e gjysmës grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe zëvendësimit tyre në qeverisjen, me kryetar partisë Alate dhe 3 socialistë? Në qeverisjen e Partisë Demokratike nuk ka pasur krizë morale. Dhe këtë, unë e them, me të gjithë sigurinë. Në 8 vjetë, po? Qeverisja e Partisë Demokratike, pjesa e Partisë Demokratike në qeverisje ka qenë kohezive, ka qenë transparente dhe ka qenë larg akuzave. Sigurisht pati një lloj aritmetike, po, sigurisht pati një lloj aritmetike në javët e fundit të parlamentit, një lloj aritmetike parlamentare që do të thotë shtyu pragmatizmin në vend moralit. Legitimoi pragmatizmin në farë mënyrë. Gjesti juaj ishte pragmatist të marrësh 3 socialistë për të qëndruar në pushtet 2 muaj, kur ju bët një gjest pragmatist, pse kërkonit moral votuesve tuaj? Besoj që aritmetika parlamentare javët e fundit nuk ka qenë faktor decisiv. A keni pasur një shpresë, zoti Oldashi, që LSI-a do të merrte disa mandate në koalicion me PS-n dhe mund të ribashkonte me ju nëse do ishit partia? Unë personalisht jo. Ka pasur brenda Partisë Demokratike një mendim të tillë? Për sa kam komunikuar unë? Ka pasur një pretendim ngritur edhe nga një gazetar i njohur i cili thoshte që strukturat caktuara të Partisë Demokratike, ministrat së qeverisë kanë flirtuar me opozitën socialiste. Ka qenë një akuzë, ka qenë ndaj jush dhe zotit Bode nga zoti Fariballiu. Edhe njëherë lutem. Ka pasur një akuzë bërë në këtë studio nga Fariballiu, i përmenda dhe emrin, një gazetar i njohur dhe botues i Gazetës 55, i cili ka lënë të kuptohet që ministrat caktuar të qeverisë demokratike si ju, të Partisë Demokratike si ju dhe zoti Bode keni flirtuar me zotin Rama. Një marrëzi që nuk e komentoj dot. A ka pasur një lloj flirtimi të tillë nga strukturat e Partisë Demokratike? Absolutisht, jam bindur që në asnjë nivel të strukturave të Partisë Demokratike nuk ka pasur flirtim, pastaj komente pastaj për marrëzi që kanë bënë me mosplotësime dëshirash apo kërkesash të parësyshme, unë nuk i komentoj. A do ketë, ju thatë që një analizë të humbjes do ketë me njëherë mbas zgjedhjet kryetare ri dhe strukturat e reja. Por se kjo analizë mos bëj përpara zgjedhjes kryetarit në mënyrë që të mbyllte një kapitull dhe kryetari i ri të fillonte me filozofi të re. Zoti Rusmali në një koment tin e nënvizonte këtë, një nga drejtuesit, po sepse një nga figurat e rëndësishme të Partisë Demokratike që analiza, nuk patën keq mbeti jashtë. Analiza në strukturat e Partisë Demokratike do të bëhet dhe është bërë gjithmonë, por veprimi i zotit Berisha, i cili duke dhënë dorëheqjen, deklaroi që gjitha përgjegjësitë i marrën,
u bë edhe, besoj unë, mund të interpretohet edhe si një hapje mundësie për atë që do të jetë kryetari nesër, për të ndërtuar mbi bazën e analizës ringritjen e Partisë Demokratike. Pra çdo të thotë, analiza e humbjes nuk bëhet me qëllimin për të bërë koka turku apo për të bërë gjodi shtrikash në Partinë Demokratike. Analiza e humbjes bëhet në mënyrë që të shërbejë për të ringritur dhe për të fituar. Ju jap një rast konkret. Ju jap një rast konkret. Un kam konkuruar në Bashkinë e Tiranës në vitin 2007 e kam humbur. Po. Dhe mbi bazën e analizës së humbjes, asaj çfarë shko keq në fushatën time, një analizë që bëmë me shumë kujdes në PD. Po. Ne rikorrigjuam shumë aspektet mënyrës se si fushatojmë, aspekti që dhanë rezultate edhe në fushatën e zotit Bashë. Po, të 2011, pra, po 2009-ës nështë. Thënë kjo, analizat e rezultatit elektoral nuk mund të bëhen për nxjerrë nëse ishte fajtor Sokoli, apo Blendi, apo tjetri, apo tjetri. Analizat bëhen për të parë çfarë nuk shkoj mirë, çfarë bëm gabim, çfarë mund të kishim bërë me një procedurë tjetër, apo një rrugë tjetër, apo një tjetër frymë, për të ringritur dhe për të ndërtuar fitoren. Zotë Joldashi, në qofë se në 22 korrik do kemi një kryetar të Partisë Demokratike, me gjasë pa dyshim do zgjidhet, në qofë se s'ka në një anomali. Mendoni që në datën 9 apo 10 shtator, pra midis datës 8 dhe 12 shtator, kur të jetë ngritur qeveria re dhe parlamenti i ri, ju të jeni të kompletuar me sekretar të përgjithshëm, nën kryetar, kryetar të grupit parlamentar të gatshëm për një betejë në opozitë? Grupi parlamentar i Partisë Demokratike është i gatshëm për betejë në parlament që sot. Është pa kryetar grupi, pa kryetar partie, pa nën kryetar, pa sekretar të përgjithshëm. Këto janë strukturat që motivojnë grupin. Dakor, dakor. Por grupi ka kapacitetet mjaftueshme për të bërë një opozitë fort, pavarësisht se nuk është numerikisht i madh. Ka komente që është grupi më i dobët cilësisht që ka pasur në një Partia Demokratike në parlamentin e Shqipërisë. Nuk është grupi më i dobët cilësisht, është grupi cilësisht më i mirë që ka pasur Partia Demokratike. Pse? Kujt i referohen? Ja, ju e shpjegoj. I referohem në radhë të parë vetes. Unë kam qenë deputet në opozitë në vitet 2001-2005. Dhe po ju them që Sokol Oldashi, opozitar në 2001-2005, nuk ka asnjë të krahasuar me opozitarin që do të jetë Sokol Oldashi në 2013. Pse? Sepse kam tjetër ekspertizë. Sokol Oldashi është kandidat për kryetar partie, po flasim për grupin parlamentar për përgjithësi. Dakor, dakor, jo, po i njëjta gjë ndodh me shumë nga deputetët që janë aty. Pra, kur thash Sokol Oldashi, mund të përmendja Meqerem Tafaj, mund të përmendja Gencruli, mund të përmendja. Pra ne kemi një grup parlamentar që ka një ekspertizë qeverisë shumë të mirë. Pra në qofë se i referohemi këtij grupi, ne kemi kapacitete që kanë pasur një performancë në parlament ose në media shumë e vogël apo jo. Por sepse në qeveri protagonizmin e merr qeveri kur je në majorancë, protagonizmin e merr qeveria, protagonizmin mediatik po themi, apo protagonizmi publik. E merr vetvetiu qeveria, ndërkohë në parlament situata ndryshon. Ne kemi, po themi, po ju marr rastin e Meqerem Tafajit. Sigurisht që ministri i Arshëm i Arsimit do të ketë shumë problem të përballet me zonën e Tafajit, sepse është njëri që ka të gjithë ekspertizën. Apo të tjerë që kanë qenë ndoshta jo ministra, por drejtorë të rëndësishëm që njohin administratën, që njohin se si funksionon shteti, që dinë të lexojnë letrat, që dinë të shikojnë përdorimin e financiar të buxhetit, është pak i lindur. Nuk lidhet vetëm me ekspertizën. Por ne kemi njerëz që kanë ne në grupin parlamentar të Partisë Demokratike kemi ekspertizë shumë të mirë, kemi protagonizëm politik shumë të mirë dhe mbi të gjitha, mbi të gjitha është elementi që ne kemi që un këto ditë kam kontaktuar pothuajse me të gjithë kolegët e mi deputet dhe ka një fokusim të jashtëzakonshëm për të bërë një opozit shumë të fortë. Çdo më thënë për të bërë, jeni detyruar të bërë një opozit. Për të bërë një opozit shumë të fortë dhe shumë të vendosur, një opozit që do t'i kthejë shqiptarëve me shpejtësi do të jenë kompletuar strukturat e partisë në fillim të shtatorit? Shpresoj që po. Sa veta votojnë për kreun e Partisë Demokratike? Partia Demokratike ka 106.000 anëtar në total, sigurisht që kaq kanë qenë gjithmonë apo janë jo, antarësuar 24 orëve të fundit? Jo, nuk ka antarësime të 24 orëve të fundit. Sigurisht në këtë shifër mund të ketë lëvizje, se mund të ketë njerëz që hyjnë. Sa prej tyre po janë në Shqipëri dhe që janë gatshëm për të votuar apo ende s'ka një evidentim? Do të shikojmë se sa do marrin pjesë në votim, por unë jam bindur që do të ketë një votim në përmasa të mira. Sot gjatë mbledhjes së kryesisë së Partisë Demokratike, kryetari i kësaj partie, lideri historik i kësaj partie, Zoti Berisha, është shprehur. Është një orë veçantë për ju të refuzoni me përçmim çdo lloj ndërhyrje në ndërgjegjen tuaj, të çdo lloji e cili do. Përpjekjet të dështuara bëhen nga segmente të caktuara të atyre që kontrollojnë mediat, nga botë me cilën s'na lidh asgjë, nga tuaj sharlatan, të cilët harrojnë se kur tentojnë të ndërhyjnë në këtë mënyrë, janë thjesht një gjel që në pledh asgjë tjetër.
por ndërgjegja integriteti juaj është më i lartë se çdo kusht tjetër. Ndaj dhe kërkoj nga antarësia e Partisë Demokratike të refuzojmë me përçmim përpjekjen për të ndërhyrë. Nga Sali Berisha nuk do të ketë asnjë përpjekje zero. Detyra ime dhe juaja është nxjerrim procesin në bregun e fitores siç na takon. Çfarë kupton me këtë deklaratë? Kush janë protagonistët? Kush janë njerëzit e botës medias? Njerëzit e botës. Njerëzit e botës medias mund të gjeni më mirë ju se sa. Unë jo po ju pyes ju se kjo ka dalë në mbledhjen e kryesisë së Partisë Demokratike, nuk ka dalë në studion opinionit. Nuk kam dëshirë të komentoj këtë pjesë deklaratës. Kush janë ata të huaj që po ndërhyjnë proces? Nuk di as ku ti referohet zoti Berisha për çështjen e tuajve, për mua nuk për sa i përket medias, sigurisht që media ka pozicionimin e vet. Nuk të mpëlqen të komentoj apo. Duket se media deri tani është korrekte apo. Një pjesë e mirë e medias është korrekte, sigurisht që ka pjesë medias që kanë lobingjet e tyre, por janë në drejtën e tyre. Çfarë do ndryshoni ju në Partinë Demokratike? Mua nuk më shqetëson. Çfarë do ndryshoni ju në Partinë Demokratike, zotë Ullëtashi? Nëse fitoni gjithmonë. Atëherë, Partia Demokratike së pari duhet të nënshtrohet një procesi, po themi të ristrukturimit në të gjithë po piramidën e vetë, duke filluar nga seksionet bazë. Duhet marrë për bazë kontributet e njerëzve që kanë punuar realisht në fushat dhe të vendosen në themelin, pra në strukturën që është në qelizën e Partisë Demokratike, që është seksioni i Partisë Demokratike dhe që i përket një qendre votimi. Po. Së dyti duhet që domosdoshmërisht struktura të jetë funksionale dhe operative. Është duhet pranojmë faktin që në këto 8 vite në pushtet për shkak se potencialet, po themi, niveli drejtues i Partisë Demokratike ka qenë kryesisht i angazhuar në qeveri, ka pasur një lloj ngadalësimi të ritmit të strukturave, të cilin ne kemi kapur në fushat, por në opozitë kjo është e patolirueshme. Në opozitë e gjithë struktura duhet të jetë me vitalitet dhe energji të jashtëzakonshme për të vepruar në çdo sekond. Së treti duhet vendosur një duhet, domethënë, në kuadrin gjithmonë të konsolidimit strukturës duhet patjetër të funksionojë edhe sistemi i vlerave dhe hierarkive në parti, pra të njëjtë kontributi duke filluar nga kryetari i partisë deri tek antari i thjeshtë. Do mblidhen këto forumet që zakonisht nuk kanë qenë shumë të nevojshëm për Partinë Demokratike. Patjetër, atë po them që duhet jenë shumë dinamike, por nëse ju i ktheheni, sepse jeni gazetari i vjetër, nëse i ktheheni kohës kur ne kemi qenë opozitë, 97-2005, strukturat e Partisë Demokratike ishin struktura jashtëzakonisht vitale. Po, por dhe kanë nevojë, me aq sa unë e njoh Partinë Demokratike dhe besoj që njoh më mirë se çdo njeri tjetër në Shqipëri, mbas zotit Berisha, zgjedhjet e fundit Partinë Demokratike reale, përveç këtyre që pritet të zhvillohen, kanë qenë në prill të vitit 1992, kur është përcaktuar kryeministri dhe kryetari i parlamentit. Ku di themi zgjedhje reale? Zgjedhje reale që në forumet e partisë. Nuk mundet, përkundrazi, kam përshtypjen që këtë pikë nuk jam dakord me ju dhe nuk jam dakord sepse kam parë vazhdimisht një shtyp që po kërkoi të stisë një kandidat që do të konkurronte Berishën. Është më mirë që ka qenë e panevojshme sepse Berisha ishte i pakonkurruar. Zgjedhja e Partisë Demokratike ka qenë më e sinqertë. Padyshim. Ka thënë më mirë të konkurroj Berisha vetëm sesa të prodhojmë të fabrikojmë një konkurrent përballë Berishës. Që ngjante me kandidimin e dikushëm të Ramizalisë në Amigdoklë, po sepse duhej një kandidaturë e dytë. Kështu që në këtë pikë ka qenë më e sinqertë zgjedhja që ka bërë Partia Demokratike. Përveç kësaj, pra, domethënë duke ristrukturuar, duke konsoliduar një strukturën, duhet patjetër një sistem hierarkisht të vlerave. Pra jo hierarki funksionale, por hierarki të vlerave. Do të thotë që Partia Demokratike duhet kartelizojë kontributin e çdo antarit vet. Tjetër, duhet që partia të bëjë një proces që e ka të domosdoshëm në opozitë, të hapet, duke ruajtur dhe konservuar prapë të gjitha vlerat dhe kontributet njerëzore që ajo i ka pasur në këto 8 vjet. Duhet të ndryshojnë disa mënyra funksionimi në terren. Do të thotë, marrim rastin e Tiranës. Në Tiranë ne funksionojmë nga seksioni që i përgjigjet territorit të një qendre votimi tek Nëndega. Po. Nëndega i përket një njësie bashkiake të Tiranës, si praktikisht një qytet në vete. Njësia numër 2 ka 80 kusur mijë votues, sa çka qyteti i Fierit. Është pamundur që drejtimi të jetë ose të jetë monitorues në të gjitha hallkat, nëse një kryetar i duhet të monitorojë 80 sa mijë zgjedhës, është pamundur. Pra ne duhet fuzim një strukturë të re. Po këto janë probleme thjesht organizative, zotë Ullëtashi, që nuk mjaftojnë për të fituar zgjedhjet. Cili do jetë frymëzimi që do të jepë Partisë Demokratike? Më lër të mbaroj dhe unë kam përveç probleme organizative kam edhe gjëra tjera. Po. Pra duhet të fuzim një hallkë të ndërmjetme midis kryetarit dhe seksionit. Së tjetër, duhet patjetër të potencojmë vlerat.
duhet të rrisim interesin për karrierën në PD. Po. Çdo të thotë kjo, do të thotë që duhet patjetër të jemi pikë ekuilibri midis prurjeve që vinë si flukset jashtme, pra pa karrierën PD dhe karrierës brenda strukturës. Që vjen nga struktura e partisë. Po. Sepse në qofse ne e mbidozojmë fluksin që vjen nga jashtë, praktikisht demotivojmë karrierën në parti. Ndërkohë që ne na intereson që vlerat më të mira... Çdo parti të botës ka një balans midis dyja. Po pra, duhet jemi balans në mënyrë që vlerat të na vinë edhe përmes strukturës, jo si fluksit jashtëm, por kjo kërkon që struktura të jetë sistemuar në karrierë, të ketë shansin e karrierës dhe të përfaqësimit politik. Sikur që mund të jetë për shembull përfaqësimi politik i kryetarëve të partive, për cilin unë kam qenë gjithmonë në favor. Po. Tjetër, duhet që të kemi një koncept që çdo opozitar, çdo njeri që e konsideron veten opozitar dhe është opozitar, jo flet si opozitar, dhe është opozitar, duhet të vi në PD. Partia që mishron opozitarizmin në këtë vend nga sot deri në zgjedhjet parlamentare të ardhshme është Partia Demokratike. Zoti Bamir Topi, kryetari i FRD-s, e konsideron veten opozitar. Do të jeni për një hapje me figura të tilla të larguara nga Partia Demokratike? Nuk dua të komentoj asnjë emër të përveçëm, por çdo njeri që thash jo që konsideron apo pra, që flet, është një derë hapur për çdo që mendon Partia Demokratike, se është pjesë e opozitës? Partia Demokratike duhet të jetë një derë hapur për çdo njeri që konsiderohet opozitar. Zoti, jo që konsiderohet, por që është i gatshëm të veprojë si opozitar. Jo që e konsideron veten. Zoti Oldash, kam disa pyetje që duhet të përgjigjeshit pak me ritëm. Ka një hezitim të pjesa më e madhe ose skepticizëm të pjesa më e madhe e komentatorëve të shtypit, cilët mendojnë që kryetari i ardhshëm i partisë do të jetë një lodër në duart e Berishës. Nuk besoj se kjo ndodh sepse Berisha nuk funksionon kështu. Unë punoj me Zotin Berisha që për vitin 99, të marrëdhënie të përditshme. Berisha ndryshe nga që mund të kemë perceptimi disa analistë, nuk besoj që kanë të gjithë, është njëri me cilin komunikohet fare lirshëm, debatohet fare lirshëm, dhe Berisha është njëri me cilin ndërton një marrëdhënie partneriteti shumë komode. A mund të rritet autoriteti, pra mund të rritet si autoritet kryetari i ardhshëm i Partisë Demokratike, ndërkohë që kryetari dhe lideri historik i kësaj partie, padyshim politikani më i rëndësishëm i këtyre 23 viteve në Shqipëri, është në parlament, dikun se linë e partisë, në këto forume dhe aktiv në media? Kryetari i partisë që do të zgjidhet në 22 korrik, në qoftë se nuk do të rritet në autoritet si politikan, kjo nuk do të vijë për shkak të Berishës. Cili do jetë vendi i Berishës Partinë Demokratike pas zgjedhjes kryetarit të ri? Berisha patjetër është një kur themeli në Partinë Demokratike. A do shpallë dhe kryetarin deri? Eksperienca e ti është diçka që për Partinë Demokratike shumë e çmuar. Çfarë ka bër ose çfarë ka bër keq? Domethënë që duhet po. T'ju themi gjon të gjithë analistët, sepse është një ambient që edhe unë e njoh siç e jeni ju. Të gjithë analistët kanë pasur gjithmonë kënaqësi të ulen të pinë shkëmbejnë një ide me Berishën. Largimi i tij është një eksperienca e tij është një largimi i tij do të një mungesë e fortë për media. Shumë e vërtetë për Partinë Demokratike, por unë e ritheksoj këtë që kryetari i ri nuk do të ketë asnjë problem që i vjen nga Zoti Berisha. Do bëhet apo s'do bëhet një autoritet politik, kjo nuk do të varet nga kjo. Kjo do të varet tërësisht nga i vetë. Zoti Berisha do të jetë një mungesë që nuk do t'i mungojë vetëm ju, por do na mungojë të gjithëve në një farë mënyre, ku kam fjalën për shtypin këtu. Çfarë ka bërë keq sipas jush dhe çfarë duhet korrigjuar nga eksperjenca e Berishës të 23 vjet, Zoti Oldashi? Berisha është figura që ka dominuar në mënyrë absolute skenën politike 23 vjet. Majtës dhe djathtës. Po flas në kam përshtypjen që të vetmet e vetëm kritik që do t'i bëja Zotit Berisha është që në momentet caktura është më pasionant se ç'duhet. Jo është më shumë pasionant se ç'duhet? Sepse është natyre ti, është natyrë pasionante, pra është njëri shumë i... Në drejtim në partisë që bëni ndryshe, se kjo është një problem, ju po e konsideroni si problem politik të, që ka pasion pak në politik, pasionin e ti? Jo, Berisha është njëri pasionant, është njëri shumë i fokusuar, është një shumë i përqendruar të objektive, një shumë racional, me i vullnet të pak rasushën me tjerët, të duhet të prandem, Berisha është njëri me një vullnet titanik për punë, dhe unë besoj që është një aset i jashtë zakonshëm për Partinë Demokratike, që me eksperiencen, analizën politike, bagajin që
përfaqëson të 23 vjetëve të historisë Shqipërisë, do të jetë një gjë shumë e çmuar për PD-n. Dhe unë pyeta çfarë do të korrigjoni tek mënyra si Berisha ka drejtuar të 23 vjet Partinë Demokratike. Besoj që kryetari i jashtëm i partisë duhet të jetë më kolegjal. Zoti Oldashi, a është e vërtet që thyrja në Partinë Demokratike është kaq e fortë ose grupimi atyre që kanë qenë pjesë e opozitës shqiptare të viteve 97, 2001 deri në 2005 me prurjet e reja pas vitit 2005? Nuk ka asnjë thyrje në Partinë Demokratike. A ka një thyrje të fortë midis jush dhe Zotit Basha? Mes me dhe Zotit Basha? Absolutisht jo. Unë me Zotin Basha kam marrëdhënie shumë të mira. Nuk kemi pasur kurrë thyrje. A ekziston rreziku i çarjes në dysh të Partisë Demokratike? Jo, në mënyrë kategorike jo. Pavarësisht këtij votimi dhe rezultatit. Në mënyrë kategorike jo. Unë jam absolutisht vendosur që të mos lejoj veten time të bëj dhe të them qoftë edhe një fjalë të vetme që do të bënte cilin do të mendonte që po doja të çon drejt çarjes. Cili dhe sigurisht jam i bindur dhe shpresoj që Basha do të bëjë të njëjtën gjë, sepse është diçka që besoj dhe ai duhet të jetë. Mbi të gjitha, interesi është që Partia Demokratike të konsolidohet nga ky proces dhe jo të... Cili është mendimi juaj personal për Zotin Basha, Zotin Oldashi? Gjatë gjithë karrierës tij 8-vjeçare, 9-vjeçare në Partinë Demokratike. Me Zotin Basha unë kam pasur një marrëdhënie të mirë gjithmonë. Të mirë për televizor apo të mirë realisht? Jo, kam pasur mirë reale. Domethënë në vitin 2005 kur Zoti Basha erdhi në Partinë Demokratike si pjesë e Kopit, bile kam qenë pjesë e lobimit fillimisht për Kopin, sepse besoja vërtet që ishte një kontribut. E njëni personalisht për para vitit 2005? Jo, e kam njohur në 2005 kur u krijuar Kopi, siç kam njohur Melinda Bregun, siç kam njohur Aldo Bumçin, pra të gjithë atë grup njerëzish që solën një kontribut mjaft të mirë për Partinë Demokratike në vitin 2005, disa prej cilëve sot janë politikan protagonist të PD-s. Kam pasur gjithmonë një raport të mirë me të, e konsideroj që është një vlerë e Partisë Demokratike. Kam qenë pjesë e qëndësishme fushatës së tij në vitin 2011 dhe ruaj një raport njerëzor shumë të mirë. Zoti Oldashi, thuhet që ju keni më shumë mbështetje në strukturat e partisë, por Basha është më popullor në publikun e gjerë. Do ndikoj kjo në PD? Pra do ndikoj trysnia një publiku më të gjerë në vendimin e anëtarësisë partisë? Do të votoj struktura dhe unë besoj por struktura nuk është kaq e shkëputur nga opinioni i përgjithshëm të publikut vendit. Unë besoj që edhe unë edhe Zoti Basha kemi qenë mjaft në pan sensin që struktura në një na gjykon, njef cilësit dhe defektet e gjithse cilit për nesh, dhe jam i bindur që është jashtë çdo ndikimi, madje edhe të shtypit, për të arritur në një gjykim që do ta shprehë. Është jashtë ndikimit të shtypit. Do të thotë që nuk besoj që dhe shtypi... Shumë tensionuar e keni pas kohët e fundit të marrëdhëniet me shtypin. Unë? Jo, në përgjithësi thjesht si forcë politike. Jo, Partia Demokratike ka pas, pse ka pasur marrëdhënie të sonuar me shtypin shumë. Nëse dua ta personalizojmë këtë bisedë. Po kthehemi edhe një herë tek pyetja që ju bëra. Pra ju thatë që pavarësisht ndikimeve do votojë antarësia e Partisë Demokratike. Po do votojë. Sa imunizuar do të jetë antarësia nga ndikimi i përgjithshëm tash i opinionit publik? Unë besoj që është imunizuar, prandaj thash, që do të jetë imunizuar. Unë mendoj të imunizuar qoftë nga ndikimi të shtypit që nga ndikimet e tjera të jashtme. I vetmi ndikim real në antarësinë është njohja që ata kanë qoftë për mua, qoftë për Bashën, dhe antarësia do ta ketë lehtë të arrijë një gjykim. Secili prej nesh ka anët e veta pozitive, secili prej nesh ka defektet e veta. Jeni i sigurt që Zoti Berisha nuk do të ndërhyjë në këtë garë? Zoti Berisha ka pasur mjaft komente sipas cilave Zoti Basha është përzgjedhur si trashëgimtar i Zotit Berisha. Zoti Berisha ka... Zoti Berisha ka mohuar vet publikisht në fakt. Zoti Berisha ka bërë të qartë publikisht qëndrimin e tij që do të jetë jashtë, nuk ka parapëlqime në këtë proces. E ka thënë më së njëherë dhe jo vetëm që ka thënë publikisht, por madje ka shpërndar edhe me SMS të gjithë strukturës Partisë Demokratike, gjë që rikonfirmoi dhe sot në mbledhjen tjetër. Pra nuk ka një parapëlqim të Zotit Berisha, është një lloj spekulimi pjesëve të caktuara të shtypit për të prirja, domethënë kryesisht kjo vjen nga shtypi i majt, e cila po sulmon një proces të Partisë Demokratike, një proces që është tërësisht korrekt. Do të pyes pak për procesin, por çdo ndodh, zoti Oldashi, nëse ju bëheni kryetari i Partisë Demokratike, në kuptimin çdo ndodh me Bashën dhe mbështetësit e tij. Po flas për mbështetës publike, jo për votuesit.
Atëre, Bashkia sigurisht që do të jetë pjesë e qëndrueshme e drejtimit të Partisë Demokratike, sikurse çdo njeri. Çfarë do të them pjesë e qëndrueshme? Pjesë e qëndrueshme do të thotë që unë mendoj zotin Basha në një nga funksionet drejtuese të Partisë Demokratike. A do ishit ju të gatshëm me zotin Basha të ndërtonit një deal mbi bazën e cilit ai që deli dyti të marrë një nga pozicionet kryesore numrin 2, 3, 4 partisë? Nuk besoj. Përse? Që kjo është diçka që duhet diskutuar para garës, sepse besoj vërtet që kjo garë i bën mirë Partisë Demokratike. Zoti Oldashi, i bën mirë strukturës, i bën mirë Partisë Demokratike dhe i bën mirë rivitalizimit të Partisë Demokratike për të përgatitur për sezonin e ardhshëm, i cili do të jetë sezon opozitar. Zoti Oldashi, po nëse Basha fiton garën për kryetari Partisë Demokratike, cili do jetë qëndrimi juaj? Qëndrimi do të jetë njohje e menjëhershme e rezultatit, do kërkojmë hapje kutish, respektim, nuk them njohje për njohje, po them respektim i menjëhershëm i dhe cila do të jetë armi i rezultatit, por unë besoj që do fitojë Ungarën. Cila, në qoftë se do ndodh kjo, cili do të jetë qëndrimi juaj, kariera juaj e ardhshme në Partinë Demokratike, pra do rikonkuroni për një post tjetër drejtues apo do mbeteni thjesht antar i grupit parlamentar? Nuk është nuk ka është një pyetje që nuk duhet shtrohet sot, sepse unë kam hyrë në garë e para për të fituar. Sepse besoj që e njoh strukturën e Partisë Demokratike shumë mirë dhe e di për çfarë ka nevojë struktura e Partisë Demokratike. Por ndërkohë, kjo nuk afekton fare rolin tim si një opozitar i vendosur në parlament pavarësisht çdo rrethane tjetër. Përse drejtuesit e Partisë Demokratike, një drejtues të lartë, antarët e kryesisë, por ndoshta këshillit kombëtar, në një farë mënyrë janë ndaluar që të prononcohen publikisht në favor të njërit apo tjetrit kandidat? Do ishte më e drejtë që të pozicionoheshin dhe kjo do të rrezikonte të krijonte një frym për plasjen Partisë Demokratike, një frym që Partia Demokratike ka. Por ndodh në çdo vend botë, deklarimi i drejtuesve me njërin palë. Ndodhi me UMP në Francë dhe pat se ç'u bë. Po gjithatë ndodh në çdo vend tash. Megjithatë unë besoj që kjo përqasje që kemi ne është korrekte. A është vërtet po? Zoti Basha dhe unë nuk duhet konkurrojmë këtë garë duke rezikuar qoftë edhe për një qasë të vetëm kryejmë, po themi, palë në PD. A është? Se cili për nesh duhet konkurrojmë atë që individualisht është dhe jo me atë që është me shokë. Zoti Eldashi... Pra, antarësia e Partisë Demokratike do të votoj për atë që Sokol Oldashi përfaqëson dhe për atë që Lulzim Basha përfaqëson. Dhe për atë se si Sokol Oldashi e mendon ringritjen e Partisë Demokratike, apo Lulzim Basha e mendon ringritjen e Partisë Demokratike dhe rikthimin e kësaj të shpejtë në pushtet, se në fund fundit, qëllimi është rikthimi i Partisë Demokratike në shumicë. Do të pyes për këtë pjesë, po a është e vërtetë që drejtuesit kryesor të qarqeven këto zgjedhje dhe figura të ministra dhe figura të rëndësishme të Partisë Demokratike janë kryesisht mbështetës tuaj? Nuk e dini. Është një pyetje të cilës nuk kam dëshirë ta komentoj. Secili ka opinionin e tij dhe unë. Ai keni kontaktuar këtë drejtues? Unë i mbetem konceptit tim që kjo është një garë që duhet bëhet individualisht. Ai keni kontaktuar këtë drejtues? Unë kontaktoj me shumë njerëz gjatë ditë, jo vetëm këtë fushat, por unë çdo ditë kontaktoj me njerëz të Partisë Demokratike të gjitha niveleve. Dhe do të ishte jo e udhës tani që të filloja ta përdorja emisionin tuaj për të bërë fushat brenda PD-s. Zoti Oldashi, mund ta përdorni gjën. Mund ta përdorë edhe konkurrenti juaj. Ju thatë pak më parë që brenda grupit parlamentar të Partisë Demokratike ka shumë politikan protagonist. Nëse unë ju pyes ju sot, cilët shihni si ndër më protagonistët dhe më premtuesit për katërvjeçarin e ardhshëm dhe më gjerë në Partinë Demokratike, cilat emra do më nënvizoni? Jo, nuk dua ty në këtë koment sepse do të ishte një do duket sikur po i palzoja. Cili shihni ju si nuklin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike? Do duket sikur un po shpallja ekip dhe kjo është një gjë që nuk është e udhës të bëhet sot. Por atë që thash nuk e thash thjesht për të qëmbrënda, e thash sepse besoj vërtet unë i njoh nga afër kapacitetet që ata kanë dhe kam i çmoj për aftësitë profesionale që kanë, për eksperiencën që kanë, për ekspertizën që kanë dhe për kurajën politike që kanë. Dhe jam i bindur që ky grup pavarësisht numrave do të jetë një grup opozitar i pakapërcyeshëm. Në qoftë se kryetari i partisë, pra zgjedhja e kryetarit të Partisë Demokratike, në çfarë mënyre do çojë në zgjedhjen e drejtuesve të tjerë? Që do thotë, do jetë kryetaria që do përcaktojë dhe zgjedhjen e nën kryetarëve sekretarit të përgjithshëm apo do ta lërë në konkurrencë të lirë?
që do thotë do të ndiqet modeli amerikan që kryetari zgjedh gjithë strukturën e partisë drejtuese apo do ndiqet modeli që të ketë konkurrencë për secilin post. Atëre, sipas statutit të Partisë Demokratike kryetari i propozon forumeve të partisë respektivisht Këshillit Kombëtar që është organi më i madh, më i rëndësishëm midis Kongresit, midis kuvendeve të PD-s, listën e kandidaturave me të cilët duhet ndërtohet kryesia e ardhshme e partisë. Dhe në këtë pikë ky atributi kryetarit, duke qenë se kryetari zgjidhet me një anëtar një vot, dhe kjo është një zgjedhje që është bërë pikërisht edhe për shkak të vakumit që krijon largimi i Berishës. Largimi i Berishës, po. Për t'i dhënë një autoritet, se ishte kot të zgjidhet një anëtar një vot. Për t'i dhënë një autoritet më të fortë kryetarit, u kaluan variantin një anëtar një vot. Dhe unë mendoj që kjo duhet shtrihet në deg. Ne duhet të kalojmë që edhe kryetarin e degëve ta zgjidhet me një anëtar një vot. Megjithatë, të kthehemi te kjo, kryetari i ri do të ketë kompetencën që t'i propozojë forumeve të partisë, Këshillit Kombëtar respektivisht, ekipin me cilin ai mendon që do të drejtoj partin për ta kthyer partin në pushtet. Zoti Oldashi, ka dy pyetje që janë shumë specifike. E para, a do punoni ju dhe do të lejoni legalizimin e fraksioneve brenda Partisë Demokratike? Unë në parim jam kundër fraksioneve. Përse? Jam kundër fraksioneve sepse i konsideroj si dera e hapur për përçarjen e partisë. Por, duke qenë kundër fraksioneve, jam pro pranimit të çdo zëri kritik në Partinë Demokratike. Por jam kundër fraksionimit. Çdo më thënë zë kritik, po jo fraksion. Do të thotë që institucionalizimin e fraksioneve, në qoftë se unë do të zgjidhem kryetar partie, unë nuk do ta lejoj. A rrezikon që mungesa e fraksioneve dhe kjo lloj klime të çojë në një spastrim partisë, si do thotë ai që zgjidhet kryetar dhe duke pasur dorë të lirë mund ndjek shembullin e Ramës në Partinë Socialiste, të largoj përfaqësuesit e vjetër të partisë, protagonistët e vjetër, ta mbush me njerëz të tjerë dhe të presë radhën nga konsumi i qeverisjes së vendit që ndodh në të gjitha rastet për të ardhur në pushtet. Është teorikisht dhe praktikisht e pamundur. Përse mos rregullohet me rregulla loje për të lënë dorë të modeli i zotit Rama është një model që nuk mund të aplikohet në Partinë Demokratike, sepse Partia Demokratike është partia e njerëzve të lirë. Nuk është tërëpart ushtarak, siç është Partia Socialiste. Është një model që nuk mund të aplikohet në Partinë Demokratike. Partia Demokratike nuk është repart ushtarak, thotë? Partia Demokratike është partia e njerëzve të lirë. Dhe ai model është absolutisht i pa aplikueshëm në PD. Megjithatë, kush janë garancitë që nuk do ketë spastrime, largime të njerëzve me vlerë që janë konkurrent apo kundërshtar të kryetarit? Çfarë garanci shihen se këto zgjidhen me rregulla, jo me... Atëre. Kjo parti ka nevojë të rritet. Po, sepse ka marrë një goditje këto zgjedhje dhe ka nevojë të rigjenerohet prap mbi bazën e një karte morale opozitare. Sali Berisha i fitoi zgjedhjet në vitin 2005 me një kartë fort morale. Sali Berisha u rikonfirmua në 2009 me një kartë fort morale. Ne duhet domosdoshmërisht të ndërtojmë një kartë të fort morale mbi të cilën të ngrejmë të gjithë aksionin opozitar për të rikthyer në pushtet në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Dhe cilat janë garancitë që një njeri me vlera për këtë dhe parti mos çdo njeri kryetarit apo çdo njeri kritikon kryetarin. Çdo njeri i arsyeshëm do të shkonte drejt unifikimit të partisë dhe jo drejt përçarjes së partisë. Sigurisht ju do ta ftoni zotin Basha dhe pyesni zotin Basha thotë projektin e tij, por në qoftë se antarësia e partisë do të më besojë drejtimin e Partisë Demokratike, unë absolutisht do t'i ofroj të gjitha garancit, edhe statutore, që supozon, askush nga partia, askush në Partinë Demokratike nuk mund të bëjë që supozon, cilat janë garancit statutore? Garancit statutore që Partia Demokratike sot i ka, po, sepse duhet keni parasysh që është vetëm e parti që nuk kanë statutin e vetë për jashtim, por nga ana tjetër, jo nuk ka realisht nuk ka për jashtim Partia Demokratike, termi përjashtim është hequr vite më parë nga statuti i Partisë Demokratike, por nga ana tjetër ka nevojë të forcojë ca mekanizma duke qenë në opozit, sepse tashmë jemi në opozit, ka nevojë të konsolidojë disa mekanizma që të mbrojnë edhe mendimin kritik brenda partisë. Zoti Oldashi, zoti Berisha humbi zgjedhjet pavarësisht se lideri historik i kësaj partie dha dorëheqjen sipas një premtimi që kishte bërë përsëritur disa herë. Ndërkohë zoti Nano që humbi zgjedhjet në Partinë Socialiste dha edhe ai dorëheqjen. A jeni ju i parimit që në statutin e kësaj partie, në statutin e ri ose në ndryshim në disa përmirësime të statutit, të sankcionohet parimi që ai kryetar partie që humb zgjedhjet e përgjithshme, pra jo ato lokale, të jap dorëheqjen, duke lejuar kështu mundësinë
riqarkullimit të elitave dhe të leadershipit partisë? Atëherë Berisha ka vendosur një standard. Po. Një standard por që... moral, jo legal. Po. Zoti Berisha vendosi një standard moral, i cili duhet domosdoshmërisht të kthehet në një standard statutar. Pra ju qëndroni idees që kryetari i Partisë Demokratike që humb zgjedhjet e përgjithshme largohet për të hapur rrugën një kryetari të ri. Qartësisht. Atëherë kalojmë spotet publicitare dhe rikthehemi për pjesën e dytë të emisionit. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë në këtë intervistë me zotin Sokolo Dashi, kandidat për leadershipin e për kryetarin e Partisë Demokratike, një nga dy kandidatës bashkë me zotin Lulzim Bashës Sokolo Dashi, do të jenë dy garusit kryesor në zgjedhjet e 22 korrikut, të cilët do të përcaktojnë kryetarin e ri Partisë Demokratike pas dorëheqjes kryetarit historik ose të liderit historik kësaj partie, njërit prej bashkëthemeluesve të partisë zotit Sali Berisha. Duket pak e vështirë mbas një drejtimi 23 vjeçar zotit Berisha që dikush të marr vendin e tij, por vendimi i Berishës ka qenë i pa ekuivok, pra i ka vendosur largimin nga leadershipi i partisë dhe thjesht militimin si antar, pra një prej antarëve të Partisë Demokratike, qoftë në parlament ose atje ku ai do të ndodhet në të kohën. Në fakt zoti Oldashi harrova të pyesja, ju dhe zoti Basha po përmendeni po pashë dy kandidatura të tjera që kryesia diskutoi sot. Ka qenë në Partinë Socialiste një shkëlqim meta që shfaqet gjithmonë si konkurent me zotit. Jo, unë nuk i realisht Michael, zotit Nana. Realisht nuk i njoh dy zotrinë të tjerë. Jam anëtar të Partisë Demokratike sipas seksionit të organizimit. Kryesia vendosi të mbështesë kandidaturën time dhe zotit Basha dhe por sigurisht pa ju hequr mundësinë dy anëtarëve të tjerë të Partisë Demokratike për të ndjekur procedurën statutore. Por është në drejtën e kryesisë që t'i propozoj antarësisë si kandidaturë të miratuara të kryesisë. Këto të dyja. Ato që kryesia mendon të... Po, zoti Biberaj, pse nuk u lejuat merr të pjesë ngarë? Sepse zoti Biberaj është antar i një partie tjetër, i Frymës së Re Demokratike. Si mund vi nga partia tjetër të partia... Nuk e di. Mos nuk e dini mirë, mos është akoma antar i PD-s. Po, unë e dëgjova zotin Biberaj me cilin kemi qenë kolegë bashkë, po nuk më duk bindës arsyetimi që kam ikur nga FRD-ja, por e kam akoma, nuk e kam të requr tesën e PD-s. Nuk ka kuptim që duke qenë një forcë tjetër politike, të mëtosh të bësh kryetari një forcë të cilën e ke, nga cilën e larguar me dëshirën tënde. Zotë Oldashi, nëse bëni kryetari Partisë Demokratike, cila do t'jenë masat tuaja të para? Riorganizimi i partisë. E para, tjetër? Dhe thirrja e gjithë kontributeve opozitare në PD. Që do thotë një hapje partisë edhe ndaj elementëve të tjerë? Një hapje partisë në disa drejtime, ndaj gjithë elementëve opozitare, ndaj të rinjve. Po. Partia Demokratike ka nevojë për të rinj, sikurse ka qenë, po themi, prurjet e vitit 2001, ku bëj pjesë edhe unë, siç kanë qenë prurjet e vitit 2005, ku bën pjesë A do të ketë prurje të reja në qoftë se ju personazhe politik si zonja si zoti Basha apo zonja Bregu apo zoti Bumçi, pra ka prap nevojë që kopi i madh në 3 u reduktua në fund. Jo, janë të tjerë anëtarë të kopit, të cilët janë prap pjesë aktive e Partisë Demokratike në nivel të dyshme, nuk i gjithë kopi, që zoti Basha nga kopi kandidon sot për kryetar. Kopi ministra nuk bëheshin dot. Jo, patyshim, zoti Basha nga kopi kandidon sot për kryetar. Ka nevojë që këtë metodologji, këtë mënyrë hapjet Partisë Demokratike, ne ta konsolidojmë dhe të sjellim prapë të rinë Partinë Demokratike. Do ketë emra të rinë Partinë Demokratike në qoftë se ju zgjidheni kryetari Partisë Demokratike? Patjetër. Pra do ketë dhe një prurje të re, që pritet të bashkëngjitet ose Partia Demokratike fitoi në 2005-ën dhe fitoi në 2009-ën për shkak se të rinjtë mbështetën fort. Dhe është një parti e themeluar nga të rinjtë, e sjell në pushtet me votën e të rinjve, qoftë në 92-shin, qoftë në 2005-ën, qoftë në 2009-ën, nuk mundet të heqë dorë nga zakoni i mirë që ka i prurjes së flukseve të reja brenda saj. Është një rivitalizim i domosdoshëm i partisë. Cila do jetë filozofia në opozitë e Partisë Demokratike, zoti Oldashi? Do të kemi një opozitë vështirë me pak numra, me një majorancë të madhe. Opozita nuk është çështje. Dhe me disa parti ala, jo nuk është çështje numrash. Opozita nuk është çështje numrash. Për të bërë opozita është kartë morale. Po. Dhe ne kemi mundësi të ngremi një kartë morale rreth cilës të mbledhim gjithë kryetarët. Dhe zoti Oldashi? Absolutisht po. Një kartë morale që do ta mbështesni ku? Një kartë morale të cilën ne do mbështesim disa principe bazike që Partia Demokratike i ka pasur që nga dita e themelimit të vet. Po, që janë? Janë një varg që kanë bënë qoftë me lirit ekonomike, qoftë me lirit dhe drejta e njeriut, qoftë me principet e zhvillimit vendit, qoftë me parimin e principet e integrimit. Sigurisht që opozita e Partisë Demokratike nuk do të jetë një opozitë destruktive,
do të jetë një opozitë shumë e vendosur. Që do të thotë me që mbetet këtu ka një çështje. Lexova intervistën e drejtorit të problemeve të integrimit të Ministrinë e Jashtme kroate, i cili thoshte që opozita dhe majoranca në Kroaci kanë qenë krejtësisht dakord në të gjitha ligjet dhe të gjitha reformat standard që shkojnë për integrimin. A mund të deklaroni ju, nëse do bëheni kryetari i Partisë Demokratike, por qoftë si një nga zyrtarët më të lartë të partisë në çdo lloj pozicioni, që Partia Demokratike si opozit do të votojë çdo lloj ligje ose çdo lloj nisme standard që kërkohet për procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian? Partia Demokratike nuk ka bllokuar kurrë asnjë nisëm që ka pas të bëjë me fatet e vendit. Po flas kur tieni në opozitë zoti Ulda. Ne kemi qenë bënë duke qenë majorancë. Kemi qenë opozitë zoti Feziu. Kemi qenë opozitë 97-2005. Kemi dalë nga parlamenti për arsye shumë madhore. Kemi dalë mbas plagosjes së Azemajdarit dhe mbas vrasjes së Azemajdarit. Dhe mbas zgjedhjeve të 2001-shit. Dhe jemi kthyer në parlament për çështjen e kur përgatitet fillonte lufta e Kosovës. Pra ne kemi dhënë prova të qarta që dim të ngrihemi mbi interesat e Partisë Demokratike kur luhen interesat e vendit. Gjë që për fat keq zoti Rama në 8 vjet nuk e bëri. Që do thot sot e tutin qoftë si pjesëtar i opozitës, jeni të bindur zoti Oldashi partia, që ju nuk do bllokoni asgjë që lidhet me integrimin. Partia Demokratike është partia që e ka futur këtë vend në Këshillin e Evropës, ose BE, në Partneritetin për Paqe, në NATO, që ka liberalizuar vizat, që ka marrë statusin e vendit, që ka marrë marrveshje stabilizimi asociimit dhe që ka aplikuar statusin do ta marri Partia Socialiste sot dhe që ka aplikuar për marrjen e statusit. Statusin e penguan vetë socialistët për 2 vjet me radhë. Pra një parti që ka hapur që ditën e parë që është themeluar ka pasur synimin e vet bërjen e Shqipërisë europiane nuk mundet të bllokojë integrimin. Integrimi i Shqipërisë. Çka ndodhur? Jo këtë e mora këtë. Nuk më vjen keq për një arsye shumë të thjeshtë, sepse çdo hap integrues që ka ndodhur që nga viti 91, kur ne kemi qenë opozitën e parë, deri më sot ka qenë merit e pa diskutueshme e Partisë Demokratike. Merit që nuk mund të vihet në pikpyetje në asnjë çast. Çdo hap integrues që ka bërë Shqipëria nga marsi 91-shit, nga 31 marsi 91-shit, deri më sot është absolutisht merit e Partisë Demokratike. A do ketë Partia Demokratike? Dhe ju e dini fare mirë që kur ne kemi hapur hapat e parë në integrues, Partia Socialiste sot me ka votuar kundër. Dhe është për të ardhur keq, është për të ardhur keq që reminiscencat që u shfaqën në 91-shin u rishfaqën në 2012 dhe 2013. Këtë keni mundësi ta ballafaqoni edhe me opozitën e djeshme dhe majorancën e sot me përzot Yoldashi, a jeni i sigurt që Partia Demokratike do ketë një grup të aftë nga ana morale për të bërë opozitë dhe që nuk do ketë frikë nga shantazhet që mund t'i vinë prej aferave që ka pasur gjatë viteve në pushtet? Absolutisht. A ka në një deputet Partisë Demokratike peng jemi, të shkuarës ne, ti si qeveritari dëndit? Ne nuk kemi asë një peng në grupin parlamentar dhe kemi përbal dy, keni, po? Dy formacione, njëri nga cilit është një formacion politik destruktiv, të pak të në dy vite fundit është sjellë si i tillë. Por që ka marrë votën e shqiptarve. Dhe kemi më pas një formacion që nuk ka asnjë lidhje me politikën, është një çet financiare që nuk ka asnjë lidhje me dëshirën politike. Ky formacion destruktiv që thoni ju dhe kjo çet çet parash, lëvizja socialiste, lëvizja socialiste për integrim nuk është formacion politik, është çet parash. A e dini ju zoti Yoldashi që Partia Demokratike ka qëndruar 8 vjet në pushtet fal kësaj çete financiare që e quani ju? Në 2005 fal çarjes që LSI-ja i bëri PS-s dhe në 2009 sërish fal Partia Demokratike ka ardhur në pushtet në vitin 2005 sepse ju dha shqiptarëve kartën morale të opozitës dhe ju premtoi ringritjen e vendit nga humbtira ku e kishte zhytur por dhe fal çarjes LSI-s e Partisë Socialiste. Dhe tjetra, a e dini ju zoti Yoldashi që pa votat e kësaj çete financiare siç e quni ju e keni shumë të vështirë të riktheheni sërish në pushtet? Ne do të rikthehemi në pushtet me votat e qytetarëve shqiptar. Me votat e qytetarëve shqiptar që e dinë që zgjedhjet nuk janë pazare, që e dinë që zgjedhjet nuk janë shitblerje me lekë në dorë, që besojnë që për ta drejtuar këtë vend dhe për ta çuar përpara, ka nevojë për ide dhe ka nevojë për moral. Të atyre që nuk besojnë që politika është vetëm aritmetik dhe mungesë morali, por është ide dhe moral. Zodhi, dhe unë besoj që shumica e shqiptarëve besojnë te këto dy elementë thelbësorë, që janë ide dhe morali. Shumë simpliciste dhe dëmshme për Partinë Demokratike që ta thjeshtoni çdo gjë duke thënë thjesht i bleu votat LSI-ja. Jo, nuk e thjeshtova. Unë përmenda një mori arsyesh.
Si ju shpjegoni atëherë, zoti Yoldashi, që forca politike të cilës ju i përkisni, që ka ruajtur një moral ndryshe dhe s'ka qenë peng sipas jush, ka dalë shumë më e humbur se sa ky formacion destruktiv që quhet edhe kjo çet financiare. Si e shpjegoni ju që pra si shpjegoni që ta kanë marrë mbështetjen e shqiptarëve ju që burri më i mençur i shekullit 20 në analizën time Winston Churchill humbi zgjedhjet 45. Fitoi luftën dhe humbi mbasi ikun nga konferenca e Jaltës, humbi zgjedhjet. Lodhje dhe lodhje qoftë vizive. Siç lëndodhi me shumë prej ministrave dhe kabinetit tuaj që nuk ndruan në 10 vjet. Ky është interpretimi i historisë. Mundet. Por sindroma e lodhjes nga lufta që anglezët nuk donin ta kujtonin më. Por Partia Demokratike i ka të gjitha mundësitë të ringrej një kartë morale dhe nuk është dependente e LSI-s në asnjë rrethant. Nëse si kryetari i Partisë Demokratike ju do keni nevojë për një koalicion me LSI-n, do ta bëni apo jo? Në asnjë rrethant. Në asnjë rrethant? Asnjë rrethant. As në rast se ju do ishit në rrethanat e Sali Berishës që kishte 70 vende dhe i duheshin 4 votat e LSI-s. Në rrethanat e vitit 2009 sigurisht që do të kisha bërë një koalicion. Por, me sjelljen politike që pati LSI-a nga viti 2009 deri në 2013 është e pamundur që me atë parti të krijohet një marrëveshje politike. Sepse, ti ndërton një marrëveshje politike dhe ata në kuptojnë një pazar financiar. Shumë të në pazar financiar. Atë e ti largoni, pëse i mbajtët një sepse qep financiare? Këshu vërtetua në fund të mandatit. Si e gjukoni ardhjën e metës si kryetari i Kuvendit Shqipërisë, zotë Yoldashi? Si shfaqen më të shëmtuar të mungesës moralitetit. Çfarë do të thënë shfaqen më të shëmtuar të mungesës moralitetit? Nuk e takon. Presoj të paktën nuk do ketë arrogancën e zonjës Topalli. Zonja Topalli nuk është kapur kur me bllok në dorë. Jo, nuk po flas për atë, thash arrogancë, nuk thash. Shpërdorim, jam i sigurt që zonja Topalli nuk ka shpërdoruar në një. Zonja Topalli nuk është kapur kur me bllok në dorë. Ju dhe... fola për gjuhën drejtimin në parlament të zotë Yoldashi. Dhe unë besoj që shumica e shqiptarëve pa diskutim gjithë demokratët, besojnë që ky vend nuk të ngrenë në pjedestal kur del me blokë në dorë. A mendoni që duke i mbyllur çdo derë LSI-s në një farë mënyrë po i mbyll një mundësi të Partisë Demokratike që të rikthehet në pushtet në 2017? Mundësitë e Partisë Demokratike për të rikthyer në pushtet janë reale dhe unë jam i bindur që Partia Demokratike rikthehet në pushtet në zgjedhjet e para parlamentare, por jo si rezultat i aritmetikës që përmendni ju, por si rezultat i marrëdhënies morale që ne do të ndërtojmë këto 4 vjet me qytetarët shqiptar. Në kontakte që kam pasur me deputetë të rinj, pra deputetë që janë pjesë e parlamentit të ardhshëm të Partisë Demokratike, por edhe drejtues, duket se ka një sens në vlefësimi për Ramën. A jeni dhe ju, ai takoni dhe ju këtij klubi që mendon se Rama është një person i thjeshtë për t'u larguar nga pushteti? Është herët për gjykuar për Ramën. Është herët për gjykuar duhen parë javët e para të qeverisjes së tij. Sigurisht rekordet e Ramës nuk janë pozitive. Megjithatë rekordet e Ramës kanë dëshmuar që ka fituar 3 palëzgjedhje dhe është larguar me një palëzgjedhje ku sërish është dashur një vendim gjyqësor që ta largojë nga zyra. Atëherë rekordet e Ramës nuk janë pozitive. Unë përpiqem të jem objektiv në analizën që bëj edhe atyre që janë kundërshtar politik. Zoti Rama ka pasur një mandat jo të keq si kryetar bashkie në mandatin e parë. Por ka pas një mandat shumë të dobët në mandatin e dytë dhe akoma më të keq të paqen, absolutisht të paqen në mandatin e tretë. Kur drejtonte njëkohësisht dhe opozitën. Po, kur drejtonte dhe opozitën. Zoti Rama nuk i ka humbur zgjedhjet si rezultat i një procesi zgjedhor, i ka humbur zgjedhjet për shkak të mobilizimit total që Partia Demokratike pati në zgjedhjet e 2011 dhe ofertës pozitive që Partia Demokratike i bëri qytetit Tiranës vitin 2011, të kombinuara bashkë. Pra, rekordet e Ramës si lider i opozitës janë tërësisht negative, vetëm se si politikan, është... vetëm si lider i opozitës. Po tani se s'ka qenë në opozitë, po si kryetar bashkie e thash opinionin tim për tre mandatet e Ramës. Si drejtuesi i opozitës ka qenë absolutisht një negacion, ka qenë destruktiv në veprime parapolitike, në tentativë për marrje pushteti me dhunë, në mobilizim njerëzish me precedent penal si enturazh politik, për cilat edhe ju keni pasur akuza nga shtypi. Por jo prova. Akuza po them. Por jo prova. Po. Ai ka nuk i ka për betoni, i ka për vërteti. Po në qoftë se ai ka mobilizuar njerëz me precedent penal, ju si majorancë duhet t'ia kishit vënë në evidentim dhe t'i arrestoni këta persona. Dakor, më lër të mbaroj arsyetimin për Ramën, pastaj kalojmë te kjo pjesë. Pra, rekordet me cilat Rama vjen si kryeminist janë absolutisht negative. Secili do të jetë Rama kryeminist
duhen të parë javë të para. Unë jam i bindur që koalicioni i tyre nuk do të funksionoj. Sepse Partia Socialiste ka... Nuk do funksionoj me Smetës dhe Ramës? Po. Apo vetë Partia Socialiste? Nuk do të funksionoj me Smetës dhe Ramës, për shumë e shumë arsye. Me gjitha të, kjo është një gjë që mua nuk më intereson. Përsa i përket... Së mund bështeteni tek shërët e tyri. Po pra, Partia Demokratike nuk ka asë një lidhe me shërët apo me mënyrët se cjeta do të ecin. Partia Demokratike është destinuar të ngrej një alternativ morale për shoqërinë shqiptare. Një alternativ rreth së cilës të vinë shumica e qytetarëve të këtij vendi. Ky është mision i PD-s dhe ky është një mision i arritshëm, i realizueshëm. Përpara se të bëj dy pyetje tjera që lidhen sërish me garën Partinë Demokratike, kam një pyetje specifike, por doja të ngelej edhe si rekord nëse ju do vini si kryetar i Partisë Demokratike. Ka pasur një traditë krijuar nga viti 2007 kryesisht, e në vazhdim zoti Oldashi, që kryetarët e partive diktojnë ardhjen dhe daljen e çdo politikani në çdo studio. Pra japin okay për çdo politikan në çdo studio. A do të vazhdoni edhe ju në të njëjtën praktikë, që në gjykimin tim personal ka qenë praktikë e gabuar dhe problematike? Besoj që nuk është sakt kjo që thoni ju. Si nuk është sakt kjo që thoni? Ka pasur një koordinim të daljeve të politikanëve në studio vetëm në Partinë Demokratike të flasë, nuk di ç'ndodh në partitë tjera, por Partia Demokratike ka bërë një koordinim vetëm në periudhën e fushatave. Në periudhat normale të mandateve, unë po ju them që në asnjë rrethon mua nuk më shkërkuar të marr leje nga as kërkues. Rakordimi për të ardhur është pjesë e Partisë Demokratike. Por në fushat elektorale sigurisht që mesazhet duhet të koordinuar. Padyshim dhe ky takon juve, po jo gazetarëve që duhet të kontaktojnë dhe ju të jepni këtë doni ju. Fushat elektorale ka një strategji. E kuptoj që këtu është një konflikt permanent mes shtypit dhe politikës, por... Se duket sikur është personale, se është më shkeq kuptuar ndoshta edhe me zëdhënësën tuaj. Do të thënë, duhet ndaj me zonjën Bregu, duhet ndaj me ca gjëra. Nuk po flasim personalisht. Raporti im me zonjën Bregu, apo raporti si një gazetari me një politikane për mua talentuar dhe me një dignitet edhe me kurajo, është tjetër. Flasim për një raport ngërë që krijohet me strukturës partisë, s'ka rëndësi kush është guxhineta që lëviz të strukturës zëdhënës, ja quhet, s'ka rëndësi si ka emrin, dhe shtypit. Është një problem që ndodhë me gjithë kolektemi. Jo, është shumë specifik ndoshta për publikun, jo, por është problem specifik, por që lidhet vetëm me periudhën e fushatës, sepse unë dim... Kam përshtypjen që lidhet me gjithë vitin. Jo, nuk lidhet me gjithë vitin, se nuk ka pasur kur vështirësi, askush nga Partia Demokratike të vinë studion tuaj, studio ka gjithmonë një derë hapur për njerëzit e Partisë Demokratike. Studion timen në gjitha rastet do vinë. Po në gjithë shtypin. Kështu ka ndodhur me studiot e kolegëve tuaj. Nuk ka asnjë emision ku nuk ka përfaqësues Partisë Demokratike prezant. Kush do t'i numërojë votat e anëtarëve të Partisë Demokratike që do të votojnë? Atëherë, kryesia ka në përputhje me statutin ka ngritur, do të ngrejë më saktë, një komision, po themi qendror të zgjedhjeve i përbër nga ekspertë të partisë, ku sigurisht do të kemi përfaqësuesun dhe zoti Basha. Që do të keni nga një përfaqësues ju dy. Po. Madje na u propozua të kishim nga dy. Po unë e kundërshtova duke bërë sepse është e tepërt. Mjafton një përfaqësues për ta nuk besoj se ju do e bëni atë që bëri PS-ja me LSI-n me KQZ-n, që do të rritet njerëzit me KQZ-ja. Listat do të çekohen përpara? Është detyrë e këtij komisioni të çekojë gjitha, por listat kanë ardhur në Partinë Demokratike janë depozituar me firmën dhe vulën e drejtuesve lokal të degëve të Partisë Demokratike, të cilët nuk ka asnjë dyshim që këto lista janë sakta. A është e vërtetë që në 24 orët e fundit ka pasur një numër, një bum antarësimesh? Jo, është një keqkuptim i madh. Domethënë, duhet kemi të qartë një gjë. Mbas kushdo që është antarësuar, sepse antarësimet e një partie nuk mund të pengohen, nëse dikush vjen sot te dera e Partisë Demokratike, do të bëhet antar, s'mund të thuash që do të bësh antar. Hajde pas zgjedhjeve. Antarësimet vazhdojnë, ndërkohë statuti. Jo, a rrezikon që ndonjë nga kandidatët ju apo zoti Basha të antarësoni antar fiktiv? Jo, këtë po ju shpjegoj. Statuti përcakton që antarësimet e dy muajve të fundit nga data e zgjedhjeve nuk votojnë. Për shmangur pikrisht të gjithë thonë jo. Gjithë kandidimet, regjistrimet dhe fundit... Nga 15 maj dhe këtej, ti mund bësh antar Partisë Demokratike dhe nesër, por nuk voton. Por nuk ke drejt zgjedhësh kryetarin në këtë votim, por në raundin... Antarësimet e dy muajve të fundit, nga 15 maj dhe këtej, nuk mund marrin pjesë në zgjedhjen e kryetarit të partisë. A keni garanci që procesi do jetë krejtësisht i hapur dhe i transparent, zotë? Jam i bindur, sepse unë i besoj... Unë i besoj strukturës PD-s, nuk kam asnjë dyshim për strukturën e PD-s. Zoti Oldashi, pse një antar i Partisë Demokratike do t'i votojë ju? Atëherë, nëse unë do isha një votues i Partisë Demokratike, një antar i kësaj partie, më bindni se pse unë duhet t'i votojë ju?
Atëherë unë besoj që elementi më pozitiv për cilin një antar i Partisë Demokratike do të votonte Sokolol Daçin është që unë e kam ndërtuar gjithë karrierën time në PD duke kaluar të gjitha shkallët gradualisht dhe kjo më ka bërë që ta njoh mirë strukturën. Unë kam nisur marrëdhënie me PD duke shpërndar trakte me Tan Hoxhën. Po. Në Durrës, në Krishtlindjet e vitit 90 kur do bëjmë mitingu i parë dhe na ka ardhur të deleguar nga qendra Leka Meksi me Arbeni Mamin. Pastaj nga traktet kam kaluar në fazën e ngjitjes posterave si keni qenë dhe... si të gjithë të rinj të PD-s. Pastaj kam keni qenë dhe komisioner? Kam qenë komisioner po në lagjen 4 në Durrës me Bashkim Koplikun kandidat në qendrën e Partisë Socialiste të asaj kohe. Pastaj kam qenë pjesë e mbledhjes së Meluset për Forumin Rinor me shumë miq të mi në PD. Disa për tyre janë në PD, po me Bardhuk Camën, me Ben Likën, me Afrim Krasniqin, me Mysli Murizin. Kam qenë pjesë e traumës që pësoj Partia Demokratike në vitin 97, në këtë rast më tepër si gazetar se sa si pjesë integrale e strukturës PD-s. Kam qenë në PD, në selinë e PD-s. S'keni qenë në grevë në urisë. Kemi ju, jo, s'm'ke lënë ti fëzi. Se se kësha thënë njerë të kam ardhur dhe s'm'ke lënë ti me Bleni Gonxhën, në që zërë kujtohet. Ba mëndë? Ja nuk e bajmë. Sepse o disha maturantë. Po. Dhe kishit vendosur rregulli që s'kishe maturantë. Ba mbajmë në grupë në kursit tjerë dhe po. Pra, e njohë shumë mirë, kam qenë aty kur PD-ja doli në opozitë në qershorin e 97-s, kam përjetuar humbjen e zgjedhjeve 97-s në Seli, kam qenë në ngjarje traumatike shumë të mëdha që ka pas PD-ja, qoftë plagosja e Zemit në 97-ën në parlament, qoftë ngjarjet që ndodhen në 98-ën, vrasja e Zemit dhe ajo që pasoi mbrapa 13 e 14 shtatori, kam qenë në Seli të PD-s kur kryeministri Meta ja saj kohë rrethojmë ato blinda makinës Sali Berishës, dhe kur rrethojmë snajpera PD-n. E njoh pra zëvendës kryeministri që vërisuaj apo jo. Kam pas mundësi që ta njoh strukturën e PD-s në të gjitha nivelet dhe duhet të them që zoti Berisha ka pas një aftësi të jashtëzakonshme për të mobilizuar. Dhe ne në opozit kemi qenë një, po themi një makineri e tmerrshme që lëvizin në çdo cep të këtij vendi. Nuk gje ka gjë që kur ishit në pushtet e humbët pak si aftësi. Dakord, e kemi humbur pak këtë aftësi, duhet të pranojmë që kemi humbur pak këtë dinamik në teren. Por në opozit dhe kishim dhe një zoti Berisha kishte një zakon të keq, i lidhte gjithmonë mbledhjet e kryesisë o të shtunën në dark në orën 8 ose të dielën drekt në orën 2. Që si u lejoni të kishte asfundje. Do të thotë që praktikisht nuk kishte më të shtunë dhe dielish të gjitha ditët hëna. Pra, fakti që unë njoh këtë strukturë shumë mirë, kam njohur Partinë Demokratike në pushtet, kam njohur Partinë Demokratike në opozitë, jam pjesë e arritjeve të PD-s, po edhe pjesë e dështimeve të PD-s. Dhe është kjo e mjaftueshme që një militant i PD-s t'ju votojë, zoti Oldashi? Shpresoj që po. Shpresoj që po. Unë e njoh militancën e Partisë Demokratike, i njoh personalisht pjesën më të madhe të strukturave të PD-s. Kam përjetuar me ta të mira dhe të këqija, ditë të mira dhe ditë të këqija, por mbi të gjitha, unë besoj që unë di se si ta ringre strukturën e PD-s dhe ta çoj në një fitore në zgjedhjet e arsyeshme parlamentare. Të cili është avantazhi që ju mendoni se keni në raport me zotin Basha? Pikrisht kjo. Me konkurentin tuaj. Pikrisht kjo, njohja kapilare që unë kam me strukturën e Partisë Demokratike. Dhe fakti që unë e njoh jetën e opozitës. Që do thotë? Që do thotë, e di se si është opozita, këtë më kam një eksperiencë opozitare. Zoti Oldashi, a mendoni që Partia Demokratike me këtë mazhorancë të krijuar nga e majta rrezikon të ketë një opozitë gjatë? Jo, unë jam i bindur që Partia Demokratike rikthehet në pushtet në zgjedhjet e para parlamentare. Që do thotë ditë 2017, ku e mbështesni këtë besim? Sepse Partia Demokratike ka të gjithë mundësitë të krijojë shumicë. Është pavarësisht numrave, më besoni dhe kjo do të verifikohet shumë shpejt. Kjo majorancë është fiktive. A është e vërtetë ajo? Majoranca e sotme është fiktive dhe do të zbërthehet dhe shkërmoqet shumë shpejt. A jeni dakord me tezën e zotit Meta, sipas cilit e majta është shumicë gjithmonë në këtë vend dhe djathta ka qeverisur vetëm fal përçarjes? Më falni, po nuk i besoj asnjë teze
të zotit Meta, sepse zotit Meta nuk ka teza politike, unë ju thashë, nuk është formacion politike, është qetë... Ka një problem personal me sush të zotit Meta, se shofë që reagoni shumë negativisht? Asë një problem financiar. Ky ka qenë raporti edhe kur zotit Meta ka qenë zëvëndës kryeministri juaj? Nuk kemi pasur raport. Ju ishit ministra i zëvëndës kryeministër? Nuk ka pasur asnjë lloj raporti? Pasur një raport formal me... Duket sikur më shumë se me zotin Basha keni sfidën me zotin Meta. Jo, nuk kam asnjë sfidë me zotin Meta, kam shfaqur gjithmonë mos pëlqimin tim total për mënyrën se si funksionon formacioni politik që ai drejton, me përjashtime të ralla, se nuk duhet i fuz gjithë një thesë, kam i distyrë individëve që unë i çmoj. Por në tërsinë e vet, LSI-ja nuk është formacion politik, por është çet pazaresh. Zoti Oldashi, fushata juaj do shtrihet në gjithë Shqipërinë, që do thotë do shkoni të takoni gjithë anëtarësinë e partisë apo vetëm krerët e? Kjo është strategji elektorale që nuk e thoni. Ja. Nuk e bëni publike për sigurisht keni filluar ndërkohë televizion, sigurisht është mjaftueshme kjo kohë. Unë kam rreth 18 ditësh. Për mua është mjaftueshme, sepse po flas personalisht, tani nuk për mua është mjaftueshme sepse unë lëviz në një terren që e njoh. Lëviz një terren që e njoh, nuk është se kam nevojë të shkoj dhe të prezantohem me njerëzit, kam në telefonin tim është tre çeku i partisë. Të bëjtë një pyetje që lidhet më shumë me atë që quhet kurioziteti mediatik. Votimi bëhet në datën 22 korrik. Si pas gjasave, si pas eksperiencës ju keni, rezultati del në mbrëmje apo të nesërmen? Pra do ketë numërim në çdo qendër që raportohet? Jo, do të numërohet në qendër. Pra do të mbaroj procesi votimit në përdegët e ndryshme të vendit, do të sillen kutit, do të transportohen në Tiranë nga komisionet dhe nga përfaqësuesit e secilit prej kandidatëve, do të grupullohen në qendër dhe në mënyrë transparente aty do të numërohen gjitha kutit. Pra numërimi do të jetë në qendër. I bie që rezultatit kërkoj më shumë se ndoshta 48 orë kohë për të numëruar të gjitha. Jo, nuk besoj se do të kërkoj 48 orë sepse me infrastrukturën rrugore që ne kemi ndërtuar vendit sot nga çdo cep i Shqipërisë vjen Tirana për 2 orë, 2 orë gjysmë. Jo, nuk po flas për ardhmën, po flas për numërimin. Do të thotë që në mbrëmjen e vend të 22 korrikut, të gjitha kutit janë në qendër dhe nëse numërohet gjatë natës, do të thotë që diku nga dreka e datës 23 korrik. Që do thotë në mbasditën e 23-shit, mbrëmjen e 23-shit, do kemi një kryetar të ri të Partisë Demokratike, pavarësisht nëse do jeni ju apo zoti Basha. Besoj që po. Atëherë zoti Oldashi, më bëhet vetëm t'ju falenderoj që ishit sot në studion e emisionit Opinion, ka një ftesë publike edhe për zotin Basha që javën e ardhshme kurdo që ai të zgjedh një nga ditët nga e hëna në të njëjtën vit, po ashtu për të prezantuar programin e tij. Besoj që ne ndoshta do rishihemi sërish për fillimin e sezonit, megjithëse unë do të organizoj edhe një mision në ditën e daljes së emrit kryetarit të ri me komentator të shtypit. Shpresoj që ne do të takohemi me fillimin e sezonit të ri politik, por dhe mediatik në Shqipëri në shtator. Atë faleminderit ju. Ju falenderoj edhe unë për ftesën. Nderuar teleshikues, do kalojmë në spotet e dyta publicitare, me njërë mbas tyre do të ndiqni një përmbledhje të fjalimit të kryetarit në detyrë të Partisë Demokratike, liderit historik kësaj partie, zotit Sali Berisha, gjatë mbledhjes sotme të mesditës kryesisë Partisë Demokratike, fokusuar vetëm tek zgjedhjet për kryetarin e ri të Partisë Demokratike. Sikur se thash, sot i ftuar në studio ishte zoti Sokol Oldashi, kandidati njëri nga dy kandidatët kryesor për që garon për postin e kryetarit të Partisë Demokratike. Kandidati i dytë, zoti Lulzim Basha, do të jetë në javën e ardhshme, po ashtu në një intervistë për të prezantuar programin dhe pikpamjet e tij në raport me Partinë Demokratike dhe vizionin që ai ka për të ardhmen e kësaj partie si një nga forcat, si forca kryetare opozitës, kryesore opozitës në shtator të këtij viti. Pra spotet publicitare pjesa 3 ne do rishihemi sërish ditën e hënë në orën 22:30 minuta. Për të ndërtuar, promovuar dhe ngritur me të vlerat dhe parimet të cilat ajo ndan me qytetarët shqiptar dhe partitë si motra kudo në botë. Partia Demokratike duhet të bëhet e vetëdijshme në çdo qelizë të saj për domosdoshmërinë jetike të rolit saj si opozite fuqishme që ecën e sigurt drejt fitores së radhës. Pikrisht në këtë kuadër, evenimenti dhe zhvillimi më madhor më i rëndësishëm është gara për leadershipin e ri, antare dhe antarë të Partisë Demokratike. Ky forum që ndodhet këtu, Këshilli Kombëtar që është dhe forumi më i fuqishëm, kryetarin detyr i Partisë Demokratike me një vendim të drejtë, mendoj unë, kanë transferuar pushtetin tek ju. Tek vota juaj. Kam gjykuar se është interesi më i mirë i secilit prej jush të dashur anëtarë dhe anëtarë të Partisë Demokratike, Partisë Demokratike në tërësi, që në këtë proces asnjëri mos mund të përdor pushtetin
partiak apo shtetror për të ndikuar tek vota e juaj. Natyrisht jam i vetëdijshëm se me këtë qëndrim cenoj në një farë mënyre një të drejtë të atyre antarve të Partisë Demokratike që janë sot me pushtet partiak apo shtetror administrativ. Por ky është vetëm aparencë, sepse unë jam shprehur. Cili do prej këtyre zotërive që kemi sot këtu në këtë tavolinë dhe prej çdo zyrtari të Partisë Demokratike që dëshon të loboj publikisht dhe jo publikisht për njërin apo tjetrin kandidat të kësaj partie, është i lutur të ndjek shembullin e kryetarit, t'jap dorëheqjen, fisnikrisht kryetari do ruaj neutralitetin kurse ai të mos e ruaj, por të loboj nga mëngjesi gjerë në darkë për kandidatin që don. Kjo mendoj unë, sado që krijon një lloj, thash një lloj cenimi të lehtë, është interesin më të mirë të procesit dhe antarëve të Partisë Demokratike. Unë kam besim të madh tek antarësia e Partisë Demokratike se do realizojnë procesin më të civilizuar që kjo parti ka njohur ndonjëherë. Kam besim të madh se do zgjedhim një leadership i cili na premton të gjithëve, ose tek i cili besoj më shumë se do të arrijmë qëllimin tonë. Kam besim të madh në integritetin e antarëve dhe antarëve, e zyrtarëve të Partisë Demokratike, drejtuesve të saj të gjitha niveleve dhe njerëzve të pushtetit të saj, se do të dim jashtë çdo lloj interesi të bashkohen me leadershipin e ri në interesin më të mirë të Partisë Demokratike. Më duhet gjithashtu të ju njoftoj se ai që do zgjidhet nga antarësia e partisë, dhe duhet bijem dakord miqtë e mi, ati ne do të japim dritën jeshile të zgjedh t'i propozoj forumeve, të propozoj forumeve ekipin që ai mendon se na çon më shpejt në pushtet. Në qoftë se do ishte një konvent e gjerë, se cili kandidat do paraqitej në stilin e partive tona me ekipin e tij. Të ngushtë. Në qoftë se do ishte një konvent e gjerë, po kjo është konventa më e gjerë. Kështu që të zgjedhim liderin njëherë pastaj të ecim në kompletim në leadershipit në tërësi. Të dashur antarë dhe antarë të Partisë Demokratike, është një orë veçantë për ju të refuzoni me përçmim çdo lloj ndërhyrje në ndërgjegjen tuaj, të çdo lloj dhe të cilit do, përpjekje të dështuara bën nga segmentet caktuara të atyre që kontrollojnë mediat, nga bot me cilën ne s'na lidh asgjë, nga të huaj sharlatan që mendojnë se harrojnë që kur tentojnë të nërhyrë në këtë mënyrë janë thjesht një gjelë në plehë dhe asgjë tjetër, por nërgjegja, integriteti i juaj është me i lartë se çdo kusht tjetër. Nda edhe kërkoj nga antarësia e Partisë Demokratike të refuzoj me përçmim përpjekjen për të nërhyrë të gjithë secilit. Nga Sali Berisha nuk keni asnjë përpjekje. Zero. Detyra ime dhe juaja është ta nxjerrim procesin në bregun e fitores siç na takon. Kam kënaqësi të informoj se kandidaturat e cilat të tësojnë kriteret sipas degës organizimit të Partisë Demokratike janë 4. Është kandidatur kryetari Bashkisë Tiranës, antari kryesisë zoti Lulzim Basha. Nuk besoj se ka nevojë që unë të ndalem në rënditjen dhe CV-n, sepse antarësia le që duhet ta botoni nesër në gazetën e partisë. Kandidatur është ministri Sokol Oldashi, ministri punëve publike Sokol Oldashi. Kandidatur që ka paraqitur dokumentat dhe plotëson kushtet janë dhe 2. Është zoti Astrit Sinanaj, i cili është antar Partie Demokratike Dega Fir. Sektori organizim më njofton mua se zoti Sinanaj është antar i Partisë Demokratike dhe mbi bazën e statutit ai ka të drejtë të kandidojë. Kandidatura e katërt është Sokol Prek Paja,
antari Partisë Demokratike Dega Tiran. Janë disa, si pas degës organizimit të tjerë, të cilët nuk janë antarë të Partisë Demokratike dhe natyrisht ka një nen në këtë statut i cili nuk lejon kandidimin për kryetar të Partisë Demokratike të personave apo forumet sajt personave që janë jashtë antarësisë Partisë Demokratike. Ata të cilët e kanë patur me qëllim të mirë, unë duhet t'i falënderoj për besimin që kanë dëshmuar dhe t'i ftoj të antarësohen Partisë Demokratike. Të tjerë uroj të vazhdojnë, persistojnë në linjën e tyre, por sektori organizimit janë këto persona që unë lexova këtu si kandidat për kryetar të Partisë Demokratike.